President, apo ja nisim sonte ajo? Jemi drejt për drejt. Miq të dashur, ky është emisioni Debat Plus, jemi drejt për drejt në transmetim. Do kemi linjë të drejt për drejt në të dy studiot, studion e radio televizionit duke gjeni ashtu edhe studion e ABC News, ku do kemi një panel me analist, panel me gazetar, ashtu siç kemi edhe këtu në studion e emisionit Debat Plus, gazetarët të cilët janë përballë presidentit Thaci. President, faleminderit që je sonte në këtë debat për të përballur lidhur me ato çfarë keni deklaruar kohëve të fundit, por edhe idet që i keni hedhur, po them, së fundmi, lidhur me bashkimin, por edhe tema të tjera. Kam të ftuar në kuadër të këtij debati Imer Mushkolajn. Imer, faleminderit që je sonte në Debat Plus. Mirama. Arben Ahmeti, faleminderit që je në Debat Plus. Astrid Gashi, faleminderit që je në Debat Plus. Fidan Rama, faleminderit që je në Debat Plus. President, 90% e komenteve që kanë ardhur në Facebook prej momentit kur e kam paralajmëruar debatin janë që më kot bëni debat me presidentin duke pasur parasysh që ju e pyesni çfarë doni, ai përgjigjet çfarë don. Kërkoj që të jemi shkurt përgjigje ato se çfarë bëjmë pyetje si analistët ashtu edhe gazetarët. Okej, vazhdojmë, ju bëni punën juaj në time, kështu që Po, megjithatë pyetja është që të marrim edhe puna jonë është që të marrim përgjigje për çfarë po pyesim. President, si gjithmonë. Keni hedhur së fundmi idenë e bashkimit me Shqipërinë. A hudhet këtë ide duke pasur parasysh që ju dështoi ideja e korrigjimit kufive? Ideja për korrigjimin e padrejtësive historike për bashkangjitjen e Preshevës, Medvegjit dhe Bujanovcit me territorin e Republikës e Kosovës, kur nuk ka qenë më e sensibilizuar në rrafshin edhe kombëtar, por edhe në atë ndërkombëtar. Unë shpresoj dhe besoj se kjo mund të ndodhë edhe në takimin e Berlinit, as që është mbyllur ndonjë ide, por nuk është prezantuar asnjë alternativë nga ndërkombëtarët, alternativë e re, diçka të tillë do të vazhdoj të prezantoj, ndërsa në anën tjetër, pas të vonesave dhe diskriminimit që është duke i bërë Bashkimi Evropian, apo shtetet anëtare të Bashkimit Evropian Kosovës, mendoj definitivisht ka ardhur koha që mendojmë seriozisht për ndërmarrjen e hapave konkret institucional për një angazhim të gjithëve, edhe të institucioneve, por edhe të qytetarëve që nëse Bashkimi Evropian vazhdo me këtë izolim dhe mbylljet e derës për Kosovën, për mos respektim të arritrave që kemi pasur deri me tani, atëherë realisht duhet të shkojmë drejt një formule të bashkimit kombëtar, qoftë përmes rezoluta në kuvendet e dy vendeve tona, apo edhe përmes referendumit në Kosovë dhe Shqipëri. Gjithmonë duke përfshirë Preshevën, Medvegjin dhe Bujanovcin. Imer? Unë besoj që kjo ideja për bashkimin kombëtar nuk ka nevojë që të jetë paralajmërim serioz për BE-n, se nëse ata nuk na pranojnë shqiptarët në përgjithësi ose na vonojnë integrimin, ne tash po i rrezikojmë ose po i kërcënojmë me bashkimin kombëtar. Unë besoj që këto janë dy procese të ndame. Presidenti Thaci vetë ka qenë kundër bashkimit kombëtar, madje më pak se para një viti në një intervistë për Top Channel, nëse më kujtohet, dikun ka 17 gushti, vetë presidenti ka thonë se ne e ardhmja jonë është euroatlantike, e Kosovës dhe e Shqipërisë, ky është vizioni ynë dhe është shprehur kundër bashkimit kombëtar. Unë nuk e kuptoj se si tash, disa muaj pas asaj deklarate, presidenti del me këtë ide. Natyrisht, unë mund ta kuptoj si një përpjekje të presidentit që të bëj presion në BE-n, por duke e parë vetëm si të tillë, pra vetëm si paralajmërim serioz, siç është thënë, për politikën e BE-s, karshi i Kosovës, karshi izolimit edhe poshtrimit që është përmend po ashtu, nuk konsiderohet serioze. Unë paktën nuk e konsideroj serioze, edhe mbetet në vazhden e plot ideve që presidenti Thaci i ka hedhë në publik, me vite të tëra, sa ka qenë edhe në postin e kryeministrit, të premtimeve që i ka bërë publikisht, por që nuk është përmbajt, dhe këto është pikërisht në vazhden e këtyre ideve. Madje për të mos e banalizuar, por për ta se më thonë, thënë në mënyrë tjetër, mund të pres fare lirshëm që ta zom nesër të mëngjes zgjohem dhe presidenti Thaci të jap një ide për bashkim me Maqedoninë. Nuk do të befasosha, sinqerisht. Kështu që nuk është ndonjë ide që unë personalisht e marr seriozisht, po edhe përsëris mund ta kuptoj si paralajmërim serioz për BE-n, mirë po, këto dy procese unë i shoh të ndara. Nuk ka nevojë që çështja e bashkimit të mundshëm kombëtar, e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë të jetë kërcënim me BE-n. Kosova i ka prioritetet e veta, i ka detyrat e vetë të përmbush në rrugën e integrimit evropian. Shqipëria po ashtu. Dhe kjo ide unë besoj që i dëmton të dyja vendet, edhe Kosovën edhe Shqipërinë. President?
Realisht, unë i besoj shtetit Kosovës, kam investuar gjithë jetën time edhe për liri edhe për pavarësi, jam vetë shpallësi i pavarësisë e Kosovës, i nxjerrës e deklaratës e pavarësisë, i simboleve të shtetit Kosovës, dhe kam arsye të fuqishme, edhe personale, edhe historike, edhe të legasisë, por edhe të realitetit që t'i besoj shtetit Kosovës, gjë që edhe nuk e kontestoj në asë një rëthan. Përkundrazi, unë ju ma optimist se të tjerët, se përket të ardhmes e shtetit e Kosovës, dhe unë dua që edhe Kosova e Shqipëria t'jenë si dy vende në NATO, në Bashkimin Evropian, por dhe me 2 vota në organizatën e Kombëve të Bashkuara, por kjo vonese Bashkimit Evropian. Ky izolim, ky diskriminim dhe ky poshtnim, më lëresh më të them, që i bëhet Kosovës, po edhe shqiptarëve, çon drejt mendimit që definitivisht nëse nuk na duan me 2 flamoj, atëherë le të jemi me 1 flamor edhe në NATO, edhe në Bashkimin Evropian, edhe në organizatën e Kombëve të Bashkuara. Se s'keni mendu kështu para disa muajsh, president? Nuk është presion, nuk është kërcënim, është një qasje krejt reale, dhe në këtë drejtim do ta shtyj përpara, që diskutoj edhe me tjerët, është mirë që gjithë po reflektojnë kuptimin pozitiv, edhe kësaj që Bashkimi Evropian duhet të ndryshoj, për ndryshe kjo rrugë do të çojë domosdoshmërisht ky izolim i Kosovës nga Bashkimi Evropian në një angazhim të përbashkët 2 parlamenteve, 2 qeverive për një shtet përbashkët. Beson se do të merret seriozisht nga Bashkimi Evropian ky kërcënim juaj? Unë nuk kërcënohem se s'kemi mundësi dhe kush jemi na me kërcënu Bashkimit Evropian, por mund të them atë që Bashkimi Evropian është duke trajtuar Kosovën sikur me qenë një gjysmë-shtet ose jo si shtet. Në anën tjetër, qytetarët e Kosovës si qytetarët e rendit të dytë dhe nuk duke i trajtuar si evropian, ndërsa ne jemi popullata më pro-evropiane në rajonin e Ballkanit Perëndimor, e ndoshta edhe më pro-evropian se sa edhe vetë banorët e disa shteteve të Bashkimit Evropian. Prandaj këtë poshtnim dhe këtë fyrje, këtë izolim, ne nuk mund ta përballojmë përgjithmonë. Ne duhet lëvizim përpara dhe duhet gjejmë rrugën. Nëse na duan, okay, nëse nuk na duan, atëherë ne kemi zgjidhje tjetër. Ne nuk kemi zgjidhje as Turqi, as Rusi, as Kinë, siç ka Serbia, atëherë ne kemi një rrugtim që mund të jetë shumë i shkurt, shumë i afërt dhe natyrisht me një mbështetje masive popullatës edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Fakt, për të besuar të shtetit, cilin e keni deklaruar edhe në fakt pjesë e krimit cilit keni qenë, janë disa elemente. E para duhet besoni në integritetin ati shteti, në kufit ati shteti. Shpeshu kemi pa duke folë për korrigjim kufive, që i bje që nuk për i besoni integritetit e këti shteti. Duhet besoni në kushtetutën ati shteti, ju flisni për referendum dhe ndryshime kushtetuse. Duhet besoni në të ardhmen ati shteti, të ardhmen evropiane, perspektivën evropiane, ju po flisni për munges perspektivës evropiane, cilën do të zëvendësojmë me integrim në Shqipëri. Se kështu i bje kjo, nëse nuk po na pranon BE, apo bashkohemi me Shqipëri. Automatikisht pjesë e NATO-s në perspektivë sigurt për Bashkimin Evropian dhe pjesë organizatës së Kombëve të Bashkuara. I bje që nuk po besoni që mund ta bëjmë vetë dhe duhet ta bëjmë nëpërmjet Shqipërisë. Nuk mund të ndaloj deklarimin 2 vendeve në baza këtij vullnetare. Unë theksoj i besoj që nuk mund ta bëjmë vetë, as integrimin në NATO, as në BE dhe po e zëvendësojmë me Shqipërinë. Unë besoj shtetit Kosovës dhe kur kam folur për korrigjimin e padrejësive historike që Presheva, Medvegjja, Bojanusi ti bashkangjitën territorit të Republikës së Kosovës pa cënuar asnjë centimetër të territorit të Republikës së Kosovës. Kritikët e skeptik mund të flasin çka duan, por ky është pozicioni im. Asnjë centimetër të territorit të Republikës së Kosovës mund të cenu dhe duke përfshirë Preshevën, Medvegjën, Bojanusin. Është fakt që në Kosovë mbi 85% e qytetarëve e mbështesin këtë angazhim dhe rreth 99% e qytetarëve në Preshevë, Medvegjë dhe Bojanus. Natyrisht kjo është e drejtë, është dëshirë dhe është përkushtim. Cila është dëshira e serbëve të Vreut? Ata do të jetojnë në Kosovë, Do të jetojnë, po flasim për dëshirën e tyre. Kosovës, jo, nuk mund bëhet paralele në mes një komuniteti që ka marrë të drejtat me të afirmuara në kuadër të vendeve të Bashkimit Evropian, të drejta shumë të afirmuara me dokumentin e presidentit Ahtisari, që ka qenë një kompromis shumë i dhimbshëm në emër të asaj që të pranojmë këto të drejta të propozuar nga Bashkia Ndërkombëtare për komunitetin serb, me mundësinë që Rusia të mos vejë veto në Këshillin e Sigurimit. Në fakt, Rusia edhe e vuri veto në Këshillin e Sigurimit, ndërsa në anën tjetër ai dokument na mbeti. Nuk pendohemi, por realisht ndihemi të mashtruar. Astrid.
Po tash, për që jenat mashtrum aty, po edhe për këtë mashtrimin... Nuk ka unë Kosova asgjë pse i ka respektu ato të drejta, por në fakt kështu ka qenë mundësia kur ne kemi pranuar të drejta afirmative në emër të asaj që Rusia do t'ja lehtëson pozicionin Rusisë për të pranuar Kosovën dhe për mos qitur vetën në Këshillin e Sigurimit. Dhe diskutimet e Pra, vjetër. President, mas atij mashtrimit, tash e konkludojmë mas 10 viteve që kemi qenë të mashtruar, dhe nuk kemi qenë të mashtruar vetëm me pakon e Atisarit, po kemi qenë vazhdimësi të mashtruar në raporte me Bashkimin Evropian, në kuptimin edhe ky vonesa në liberalizimin e vizave janë pjesë e këtij, ta quajmë mashtrimi, edhe unë kam 5 matemasetin në raport me këtë çështje. Po megjithatë ne ende po flasim për gjëra se si ti rehatojmë punë që Rusia mos na pengoj dhe çfarë po na mbron ne nga një mashtrim i radhës. Kur 10 vite jemi mashtruar në vazhdimsi, mos po kalojmë tash për një mashtrim tjetër. Kjo është e para. Nëse mundesh vetëm pak se do kyçem te tema dhe lidhem pak këtë tema e bashkimit dhe me përfunduesi me mbledh kështu si konkluz. E para, e dyta, fatkeqësisht kushtetuta e Kosovës, cilën e kemi ndërtuar dhe cilën keni qenë akter i rëndësishëm pas me shpalljen e pavarësisë, e ndal këtë, sot për sot si është, ne ndalon këtë drejtën e shqiptarëve u bashku me Shqipërinë. Atëherë kemi prapër me rritje të pikë, do të me pas ndryrime kushtetuese, ato ndryrimet kushtetuese dihet si duhet bën këto raste edhe me dyterat e sërbe. Prap nuk them e pamundshme. Çka e shoh te kjo idea e bashkimit kombëtar, mendoj që nuk është vazhdoj me mendu, edhe mendoj që është ide për një farë konzumi ditor politik, jo pse ajo si ide është e tillë, sepse ajo në gjeneral ka ekzistuar dhe vazhdon me ekzistuar në Kosovë, por në mënyrën si e keni interpretuar është më duket e tillë. Dhe më duket e tillë saqë nuk po duhem ju me thonë ndoshta, po më ju pyet se ketë mendume për më realizu sot, me të pyet gjemi sot tash, 10 arsye pse e kishe bashku Kosovën me Shqipërinë, nuk e ke të analizu me aq fort sa që ndoshta nuk mi gjen. Jo nga mosdienia, po nga fakti që nuk është kjo politikë kombëtare as e juaj zoti Thaci. Bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Nëse e kam gabim, ju të tregom se është politikë kombëtare e imja bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. E dyta, mendoj që bashkimi me Shqipërinë është kopje në anën tjetër e idesë së shkëmbimit territorë. Por kjo nuk e bën të vdekur idenë e shkëmbimit territorëve sipas meje. Kjo është kopje nga ana e fundit e idesë së shkëmbimit territorëve. Ty e pas parasysh që mendoj që ideja e shkëmbimit territorëve patjetërsisht e ka pas në pakot të saj bashkimin të atyre pjesëve që mbesen të Kosovës me Shqipërinë. Pra unë mendoj që kjo është edhe një herë njëri përsëritje, po nga ana tjetër e shkëmbimit territorëve. Këto janë disa komente të vogla. Për çështjet që kanë më bëhen, fatmirësisht më shumë keni ardhur ju zoti president pozicionet tona se që jemi afru na. Trajtimi që na ka BB-ja 10 vitet e fundit nuk është i drejtë, nuk është gjinitoz, e posaçërisht trajtimi në raport me vendet e tjera të rajonit, unë nuk e kuptoj çfarë s'ka Kosova që e ka Shqipëria, ku unë mendoj që edhe në nivelin e qeverisjes, edhe në nivelin e krimit, luftimit, krimit, korrupsionit, edhe çka të dush, fatkeqësisht është shumë më keq. Çka ka Maqedonia që e kishte një president i cili ishte despot, ku s'kishte as media të lira, që mund të ketë liberalizim vizave edhe perspektivë të hapjes së evropiane, pra pret një hap negociatet bashkimit evropian, ose edhe Serbia, ku le ta themi Aleksandar Vučić është gjithçka tjetër përpos qeverisësit, është një, ata i thonë Serbi vlladar, është një pronar i shtetit serb. Kështu që nëse s'po gjas më shumë me marrë këtë kohën për tjetër, po zoti president, këto janë disa vrojtime të mia, analizat mia rreth kësaj çështje. Okej, do të bërda pres me shumë i hapur komentet edhe shumë i hapur dhe më shumë konkret. Duhet bërë dallimin mes idesime për korrigjimin e padrejtësive, do thotë bashkangjitjen e Preshevë me Dveç Bujanovs, me territorin e Kosovës, nga ideja për shkëmbim të territorëve që unë jam kategorisht kundër, kam qenë më herët, jam sot dhe do të jem përjetësisht. Ka qenë një ide më herët e hedhur për shkëmbim të territorëve nga presidenti Rugova vitin 94, pastaj nga akademik Recep Qosja, nga akademik Daci, nga shumë zyrtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, unë mendoj se është pazar, dhe unë në pazar nuk hy për territoret e vendit me dhamë me marë. Por,
fuqimisht jemi angazhuar që Presheva, Medvegja, Bujanosi ti bashkangjiten territorit e Kosovës e ritheksoj pa e cënuar asnjë centimetër të territorit të Republikës së Kosovës e këtu përfshihen edhe Gazivoda, edhe Mitrovica, edhe gjitha hapësira tjetër, edhe gjitha resurset duke përfshi edhe Trepqen. Krejt të tjerat janë skepticizma, alternativat gabuara dhe janë kritika. Dëgjova derisa edhe komentin edhe pyetjet aty lejova dhe që të dhëmë mendimin. Në anën tjetër, te bashkimi kombëtar, pse të mos ndodh? Kur bashkimi evropian realisht po na izolon, po na diskriminon, po na poshtërson, po na fyn, po na trajton si qytetarë të rendit të dytë sikur ish Jugosllavia, definitivisht. Pa dosh me bë paralelen mes ish Jugosllavisë dhe bashkimit evropian. Po nëse në ish Jugosllavi kemi qenë trajtuar si qytetarë të rendit të dytë, ndërsa në anën tjetër edhe tash, duke plotësuar të gjitha kriteret 95 prej tyre tash e 3 vite. Na që të në kusht atër edhe demarkimin me malin e zi të kufirit, edhe ato e kalum. Dhe tash përsëri të lutim, tash përsëri thonë, okej, hish në tarifen, po diskutojmë çështjen e vizave. Edhe nëzirë në një drafti për asociacion, edhe diskutojmë çështjen e viza. E tash unë e them hapur. Nuk do të hiqet tarifa me asnjë kusht, as për kushtin e liberalizimit të vizave. Dhe nuk do të themelot asnjë lloj asociacioni edhe me kushtin e liberalizimit të vizave. Ky është pas një paralajmërim, president që jeni duke i bërë kryeministrit Haradinaj. Jo, kjo është çështje e politikës nacionale, s'është më këtij apo atij institucioni. Jo, nuk është kam qenë gjithmonë kundër asociacionit, gjithmonë kam qenë edhe për tarim. Në anën tjetër, atë për bashkim kombëtar, nuk duhet shikuar kush është qeveria atje, kush është këtu. Kjo në ëndër që mund bëhet realitet fare lehtë, mund të iniciohet për 2 kuvendeve, ose tash e nxjerrëm edhe ligjin për referendum, e di se kushtetuta e ndalën, por këtë kushtetutë kanë votuar deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës, madje është më ndryshu kushtetutën dhe pastaj nëse ka ndodhur bashkimi 2 Gjermanive, pse mos ndodh bashkimi Shqipërisë. Natyrisht. Ndryshuar 2 temat edhe të sërbëve, minoritetëve. Ndryshimi i pamundshëm. Okej, le të kalojmë ligji për referendum, pastaj shoh. Por nuk është paralele e njëjtë president me Gjermaninë që përmend bashkimin. Ka pas një forum ndërkombëtar i cili është pajtu për këtë punë, më ndodh kjo ka pas kur ndodh pajtim dy palësh. Unë mendoj se larg është pozicioni i Gjermanisë 89-s me këtë të Kosovës që ju pa përmend. Unë mendoj se biles aty ka qenë ndarë bota, se nuk është ndarë përmes murit të Berlinit, ne nuk kemi murit e Berlinit, realisht fare lehtë, dhe unë shoh alternativë të mundshme dhe alternativë të realizueshme në të ardhmen e afërt bashkimin Kosovë-Shqipëri në një shtet të përbashkët ose konfederat. Shumë mirë, kushem që ndodh në parim, kërkush jemi kundër këtu. Mirë, ajo që ndodh bashkimi kombëtar. Mirë që. Ai po. Të përgjigjem në parim. Ai për ti. Në parim thash absolutisht që po. Në parim thash, unë e besoj që Albania po, Ermane se ka mundësi. Nuk e besoj me ti. Në parim se besoj që ka dikush që mund të jetë kundër. Kuptohet, por nëse pyesim qytetarët për formën se si ju po e prezantoni bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë, këtu ka dilema se si kishin votuar ata, sepse ka një skepticizëm, ka një rezervë për formën kur po e thoni dhe ka një rezervë për kohën kur po e hapni. Një në anë bëni thirrje për një dialog me Serbinë, përfundohet sa më shpejt, në anën tjetër bëni thirrje për një bashkim. Këtu ka 2 gjëra që janë diametralisht kundër dhe pa logjik njëra me tjetrën. Po bëni thirrje që të vazhdohet dialogu, po bëni thirrje që sa më shpejt bëhet një marrëveshje me Serbinë, në anën tjetër dilni vazhdimisht me idenë që është bashkohemi dhe që shkambehemi. Këtu janë 2. Po edhe në rast se do bashkimi Kosovë-Shqipëri përsëri Serbinë do ta kesh çinjë dhe do të të raporte tekstësi se to kriterë evropiane. Përfundohet sa më shpejt, në anën tjetër bëni thirrje për një bashkim. Këtu ka 2 gjëra që janë diametralisht kundër dhe pa logjik njëra me tjetrën. Po bëni thirrje që të vazhdohet dialogu, po bëni thirrje që sa më shpejt bëhet një marrëveshje me Serbinë, në anën tjetër dilni vazhdimisht me idenë që është bashkohemi dhe që shkambehemi. Këtu janë 2. Po edhe në rast se do bashkimi Kosovë-Shqipëri përsëri Serbinë do ta kesh çinjë dhe do të të raporte tekstësi se to kriterë evropiane.
të kundërta njëra me tjetrën, nuk ju besojnë, këtë që duhet me ditë. Okej. Ju më në me Edhe thonë nëse- që ditën për bashkim, më me thonë nesër bëjmë referendumin, po kërkush që beson. Kjo është e vërteta, sepse në sabat del diçka tjetër thu, marrëdite thu diçka tjetër, mbrëmje thu diçka tjetër. Okej. Kjo është problemi i leadershipit. E dyta, ju nuk keni unitet të mbrëmshëm në Kosovë për me kalu një ligj me bo referendum për bashkat për gjëra të tilla, sepse ka skepticizëm edhe me aspektit politik për formën se çu po interpretoni bashkimin. Kishim këtu zotin Meta, i cili as që është i interesum me fol për dialog, lëna më për bashkim mes Kosovës dhe Shqipërisë. Taçë, kjo është çështje konkrete e leadershipit në Kosovë. Jemi larg. Sot ta thava ministri në detyrë, të cilin ju e keni simpatik bashkë me Edi Ramën Gencaka, i cili as që është në agjendë. Kështu që çka ka tjetër në agjendë, nëse mund është më shumë detaj me na dhon president këtë rast, sepse po i dim procedurat, rezoluta, referendumi, e kështu me radhë janë çështje që shkojnë përpara për një bashkim. Po, këto janë, e thash, njëra me tjetër natën me ditë. Kështu që Më rëndësishme që gjithë jemi për bashkim kombëtar. Mos u siguro. Mos u siguro. Aja që çajo marrën ndeshja. Edhe në rastin do ky bashkim, përsëri Serbinë do ta kemi qinje. Dhe përsëri duhet ndodh dialog në mënyrë që të kemi fqinësi të mirë, zbatojmë kriteret evropiane, sillemi si dy vende evropiane. Bashkimi shqiptarëve nuk ka nevojë të i friksohet kurkush. Po pas e gjithashtu ne vetë nuk duhet të hapim dilemë. Gjermanit i ka nda bota, ka nda, do thot, superfuqit. Ne nuk jemi atë pengesë. Duhet kalot përmes parlamenti, të shohëm deputetët si deklaron, ose përmes nxjerrjes së një ligji për referendum, edhe pastaj le deklarohen vetë qytetarët. Kjo është fare thjeshtë. Nga çem fuqia evropiane dhe ndome. Çfarë pozicioni me na, që shpekrason Kosovën me Gjermaninë dhe Shqipërinë. Me gjitha të ushtri, me gjitha GDP, me gjitha të ekonomi, në atë formë, në atë kohë ka qenë kështu. As ka pas industria, as ka pas zhvillim, as GDP, as ka pas Gjermania rindë, gjendet mirushme, unë e kum po me sytë e mi. Kemi po me sytë e mi, kemi lexuar pak nëse ju e keni po. Deshta të kthehem te prap kjo mundësia e bashkimit të Preshevës Medveç Budanovcit me Kosovën. Presidenti tha se është shpallë si pavarësisë, fakt është lexuesi i deklaratës se pavarësinë ka shpallë kuvandi, që të jemi politikisht korrekt president. Edhe ju keni përmend kompromise të dhëmshme që duhet bëu, apo jo? Keni përmend disa herë se marrëveshja me Serbinën kupton kompromis të dhëmshëm. Pse nuk na keni thonë se ky kompromis i dhëmshëm qen ka bashkimi me Preshevën? Dhe në letrën drejtuar Edhe në presidentit letrën Trump. drejtuar Trumpi këto e keni përmend. Se nëse është bashkimi me Preshevën, pse duhet me qenë kompromis i dhëmshëm? Unë këto nuk e kuptoj, ose nuk keni bërë shumë të qartë që na me e kuptu si tillë, se unë kompromis dhëmshëm kuptoj diçka tjetër. Për shembull kuptoj dhënien Serbisë të dhuratës së Rankovicit. Heqen dorë nga dhurata e Rankovicit, që keni quajtur pjesën veriore të Kosovës. Edhe një tjetër, lutem president. Pse nuk na keni treguar në fillim kur e keni shpallë pavarësinë se ky do të jetë një shtet tranzitor? Jo, nuk do të jetë. Sa këtu po del shtet tranzitor, shtet që i ka 11-12-15 vjet, derisa kushtimisht bëhet bashkimi me Shqipërinë. Neve na keni thonë se shteti është duke funksionuar, shteti po përparon drejt të ngrihen BE, drejt NATO-s e tjera. Keni thonë se rezultati i dialogut do të jetë njohja reciproke, gjë që nuk po ndodh, për shkak se po flitet për diçka tjetër, dhe ju po e keni hedhur idenë për korrigjimin e kufive në opinion, edhe në anën tjetër, pra, po na thoni se nëse vazhdojmë në këtë status quo, atëherë do të jetë shumë keq për ne. Nëse shteti ka stagnu, është në status quo, ju jeni një ndër përgjegjësit kryesor për këtë. Ky shtet është trashëgimi në masë të madhe e juaja personalisht, si kryeminist dhe president, edhe gjithë atyre që kanë qenë në koalicion qeveritar me ju gjatë kohës sa keni qenë 2 mandate kryeministër. Kështu që unë nuk e kuptoj se si shteti është duke përparu, është gjithçka mirë, e kemi integritetin e shtrirë, suverenitetin e tjera, një mëngjes bukur zgjohemi thomi, jo, harroni ato, situata është keq, jemi në status quo, hajde të shkëmbejmë, hajde të korrigjojmë kufit, sepse vetëm kjo është mënyra e duhur për të dalë nga status quo-ja. Si t'ju besojmë? Okej. Unë theksoj besoj këtij shteti. Deklaratën shpallja e pavarësisë ndodh nga ai që lexon deklaratën e pavarësisë, parlamenti e voton. Jo nga parlamenti e shpallin pavarësinë, jo kryeministri. Shikoj në aspektin ligjor drejt. Nëse në anën tjetër, Mos merremi me këtë detaj, merremi sepse e kemi në pritje studion. Jo se folin një nga një ose vazhdoni folni edhe më dëgjoj. Shumë si Karusa, s'kush nuk jam mohon aty meritat, po çka po bëni me këtë shtetin që e keni shpallë? Shteti i Kosovës ka arrit progres. Edhe në rrafshin ekonomik, edhe sigurisë, edhe në lukun e korrupsionit, është vlerësimi i lartë edhe ndërkombëtar.
Unë kam problem me izolimin që Bashkimi Evropian për jabë Kosovës, jemi të arritur ato. Cila është përgjësia ju në këtë izolim? Përgjësia ju në Kosovës mund të bindi një shtet antar, a pse nuk i kanë bindi as këta tjerë? Unë nuk i besoj asaj që Hastriti se ne jemi mashtru. Qysh mashtrohet leadershipi një shteti, qysh mashtrohet? Pakoja Atisarit nuk ka mashtrohet, po zhvotun parlament. Prit tash pak, mos vërtet. Su bërtas, po thjesht për qartësej çështjen. Qartësoj po mos vërtet. Absolutisht. Dëgjoj. Ne kemi respektu të drejtat e sërbën kuptimin afirmativ me dokumentin e presidentit Atisarit. Dhe aty natyrisht ne kemi pranuar diçka më tepër se ç'duhet pranuar për hir të premtimit që na vëlla që ndoshta Rusia do të aprovojë këtë dokument në Këshillin e Sigurimit. Kjo është ai mashtrimi. A ka qenë kompromis ajo atëherë? Ka qenë kompromis shumë i dhëmshëm. E tash cili është ky tjetri dhe më i dhëmshëm? Ojë, kry kompromiset. Me dokument president Atisarit, ju keni thonë që po tash. E keni pranuar kompromisin e dhëmshëm. Po të merr fjalën, merr edhe çu në fund. Jo, vetëm përgjigje për kompromisin e dhëmshëm. Nëse ka mundësi. Pasi i rrit në like mos u mërzit. Jo, vetëm më përgjigj në. Po shumë mirë do të përgjigj, po të spolesh më përgjigj. Okej. Atë kompromise kemi kry, nuk do të ketë më kompromise, zero kompromise. Ideja është shumë e qartë. Korrigjim duke përfshi Preshevën dhe Zhbojanovës, pa cenu asnjë centimetër të territorit të Republikës së Kosovës. Cili do të ketë kompromisi i dhëmshëm? Asnjë kompromis e armë evropiane e Serbisë, Kosova do të ketë kompromise të dhëmshme në letrën e dërguar presidentit. Jo, kry kompromiset. Cili është? Zero kompromis. Cili zero kompromis. Dokumenti presidentit Atisarit, kaq. Po pse kemi thonë letrën e presidentit Trump? Po nuk mund të jem aqi konkret në letrat e mes dy presidentëve. S'kemi thonë që i kemi kry kompromiset president. Kemi thonë që do të ketë kompromis të dhëmshëm. Shqo. Dhe ne jemi të kompromiset janë kryer, mora dhe shpytjen që edhe të rritu më përsëri. Okej, po s'po marr përgjigje, do ta përsëris drejt sa marr përgjigje. Kompromiset janë kryer me dokumentin e presidentit Atisarit, kuptove? Cili është kompromisi i dhëmshëm që kemi paralajmëruar? Shqip. Okej, kompromisi është me dokumentin e presidentit Atisarit, kaq, zero. Okej, domethënë jemi mashtruar, nuk ka kompromis tjetër. Mirë. Do lidhemi tash me studion e ABC News. I kërkoj fillimisht falje kolegëve që ju ka ra të presim pak më gjatë. Mirela Milori, Mimoza Koqiu, Fatos Hakoria dhe Mentor Kikia. Përshëndetje nga studio e Radio Televizionit duke gjeni këtu në Prishtinë. Ju përshëndesim edhe ne nga studio e lajmeve këtu në ABC News në Tiranë, po e ndiqnim debatin tuaj, duke qenë se jemi larg, menduam që të katër të bëjmë nga një pyetje dhe president Thaci të na përgjigjet. Do doja të nisja me pyetjen nga zonja Koqiu, po, Moza. Zoti president, mirë mbrëma. Unë kam në fakt dy pyetje të shkurtra për ju. Ju po paraqisni një projekt që është shumë i rëndësishëm për dy vende të cilët e kanë sankcionuar në kushtetut se janë shtete unitare dhe të pandashme. Natyrisht, një projekt i tillë kërkon bashkëpunimin e elitave dhe vjen nga elitat. Juve jeni pjesë e elitës në Kosovë. Ju kujtoj historinë e Bashkimit Evropian që ka nisur pikërisht si një projekt i mendjeve të ngritura në 1950-ën e Italisë, Francës dhe Gjermanisë dhe pastaj u bashkuan edhe 3 shtete të tjera. Ju për një projekt të tillë, me cilin nga elitat në Kosovë apo në Shqipëri jeni konsultuar dhe cilët ju mbështesin, cilët janë aktorët që ju mbështesin në këtë ide. Dhe e dyta, nëse deri tani Bashkimi Evropian nuk na ka marrë seriozisht, siç thoni ju, sepse ky është pretendimi juaj, dy vende të ndara, pse mendoni se së bashku do të na marrë seriozisht? Dhe një këshill nëse ma pranoni. Juve jeni vërtet kryeministër që keni president që keni një eksperiencë shumë të gjatë. Ju dëgjova gjithkohon që referoheshit unë. Zoti Thaci, luftën nuk besoj se e keni bëri vetëm. As paqen nuk e keni bëri vetëm. Pra, nuk është shumë elegante që një lider me eksperiencën tuaj të flasë gjithkohon me unë. Faleminderit. Mirela, kalojmë tek pyetje tjera apo të bëjmë me një pyetje një përgjigje? Po, pyetjet e tjera apo patjetër. Atëherë duke respektuar ftuarit, kaloj tek Fatosa Hakoria, i cili do të bëjë pyetjen e radhës. Po përgjigjemi, Mirela, po përgjigjemi sepse presidenti të përgjigjet dhe më pas kthehemi prapë me pyetje të tjera. Natyrisht se faleminderit shumë për pyetjet. Natyrisht se pyetjet ishin drejtuar ndaj me edhe unë përgjigja unë, po luftën asë e kumë bëhon, e kam bo gjithë bashkëftetarët, e kam bo qytetarët e Kosovës, të cilët gjithë janë meritor për lirin dhe pavarësinë e Kosovës, ndërsa as paqen dhe as pavarësinë se kumë bëhon unë kumë kry përgjësit e mija, obligimet e mija, kushtetuese ligjore për përshmëri me legitimitetin qytetar,
se cilët akteri jënë për bashkim kombëtar, mund të them lirisht se nuk e di se cili nga akter politik mund të jetë kundër bashkimit kombëtar, nga biseda që kam zhvilluar edhe privatisht, ani pse disa zyrtarisht munden me hezitue. Prandaj, ideja ime burën definitivisht nga vullneti dhe deklarimi i qytetarëve edhe në Kosovë, po kam besim plot edhe në Shqipëri, por theksoj mundësit janë fare demokratike, shumë elegante, mund t'jenë dy parlamente që mund deklarohen, apo mund do referendum i dy shteteve, pra qytetarëve tanë, që të deklarohen për të armën e tyre. Mirela, vazhdojmë me pyetjet tjera, të lutëm? Po pyetja që në fakt do të bëja në vazhdim të asaj që tha zoti president. Zyrtarisht, keni marrë dakordsin nga Tirana zyrtare për një bashkim mes Kosovës dhe Shqipërisë, dhe nëse po, cilat do t'jenë hapat konkret që Tirana duhet bëj, në mënyrë që të nisë një bashkim mes dy vendeve? Zyrtarisht ende nuk është trajtuar kjo çështje, por nuk do të thotë që nuk do të trajtohet në të ardhmen shumë të afërt. Por jo gjatë periudhës elektorale në Shqipëri. Fatos Hakorja? Po, mi mbrëma, zoti president. Dy kolegët e mia nuk e morën përgjigjen, por unë doja të shtoja që kjo është ideja e dytë e fortë që e hidhin në treg dhe rezulton që e hidhin në treg pa e konsultuar më përpara, qoftë me aktorët politik në Kosovë, qoftë me ato në Shqipëri. Ju kujtoj këtu se ideja juaj për korrigjimin e kufive, për shkak mendoj se nuk e keni diskutuar me aktorët dhe faktorët politik në Kosovë dhe në Shqipëri, ju prodhoi një kundërshtim të fortë nga kryeministri Haradinaj në Kosovë dhe nga ish-presidenti dhe kryeministri Berisha në Shqipëri. Por përveç kësaj, pra që nëse ju keni, pyetja rrjedhimisht është, nëse ju keni një platformë, një plan, apo thjesht një ide që si shta kolegu im Kosovë, e thonin në mëngjes, e ndryshonin në drekë dhe po ashtu prapë në darkë. Por pyetja ime do t'ishte, pra përveç përgjigjes së presa që ta jepni për pyetjet e dy kolegëve që bëmë më parë, ju keni një debat fort në Shqipëri me ish presidentin Berisha dhe ne shohim për herë të parë në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës dy lidera me reputacion të fortë në Shqipëri dhe në Kosovë, ju në Shqipëri dhe presidenti Berisha në Kosovë. Shohim një debat deri në fyerje personale dhe në akuza të rënda. Unë ju kujtoj që në vizitën e parë që ka bërë presidenti Berisha si kryeministër në Kosovë në 6 tetor të vitit 2009, ju e keni quajtur si një lider me vizion, si njeri me kontribute për Shqipërinë dhe po ashtu edhe për pavarësinë e Kosovës. Dhe sa tani ju shohim që e quani një argat të Beogradit. Gjithë këto debate kanë lindur pasi kryeministri Berisha sulmoi fort idenë tuaj për korrigjimin e kufive. Unë doja t'ju thoja, zoti Berisha për ju është argati Miloševićit ka qenë në tetor të vitit 2009 apo pasi ai sulmoi idenë tuaj për korrigjimin e kufive? Kur ka qenë argat dhe kur ka qenë arkitekt i Kosovës, i Shqipërisë dhe i Kosovës pavarur? Përsëri e theksoj, ideja ime për bashkimin e Kosovës me Shqipëri nuk është ide që unë e kam diskutuar apo inicuar i pari. Kanë folur edhe të tjerë para meje, kanë shkruar shumë, kanë shkruar edhe libra, është një drejtë historike, por realisht është një pozicion aktualisht në rrafshin taktik dhe strategjik edhe kombëtar dhe ndërkombëtar, më së afërmi se realizuari. Do të mendoj se mund të realizohet. Dhe këtu kërkohet mbështetje dhe diskutimi hapur, edhe nga bota akademike, edhe nga shoqëria civile, nga mediat, nga gjithë njerëzit, por edhe deklarim qytetar. Pra, le të fillon një debat shumë i hapur, i sinqert, jo prejudikues, jo partijak, por interesit kombëtar. Mund të jetë debat edhe në rrafshin institucional, por para se gjithashtu të shtrohet në rrafshin shoqëror, edhe akademike, politike dhe por gjithmonë në umbrellën euroatlantike. Sa përket pyetjes suaj për zotin Berisha,
unë nuk kom që ati shtoj deklarimeve ti të mija të mehershme. Ne kemi pasur një kohë të një bashkëpunimi si kryeministra, natyrisht se kemi komplementuar një i tjetrin në takimet që kemi zhvilluar, por në ndërkohë janë raportet që janë dhe pa mesazheve që ai ka dërguar në drejtim timin, unë sinqerisht ndjej një keqardhje për gjendjen e tij morale dhe politike, që ka përfunduar si një fosil dhe gërmall e tillë për shoqërinë shqiptare, si njeriu përqarës dhe i pabes i skenës politike shqiptare dhe në anën e kundërt të historisë, dhe për mua definitivisht kërkon nga e që e shoh atë frustrim dhe agresiv, arrogant dhe të pa argumentuar, kërkon thjesht një trajtim definitivisht të një koliziumit të mjekëve. Po përveç, edhe një ndërhyrje të vogël, përveç akuzave që ju ka bërë, që unë e mirë kuptoj që ju do t'i kundërpërgjigjeni po ashtu fort, sepse dhe akuzat ndaj jush ka qenë forta, pyetja ime ishte, nëse ju keni qenë në dieni që zoti Berisha ka qenë arkitekti Kosovës pavarur, pra ndihmës i Kosovës pavarur, apo ka qenë destruktiv dhe përçarës, siç e cilësoni tani. Pra, a ka qenë përpara sulmit që ai ju ka bërë një njeri që ka përçarë politikën shqiptare dhe shoqërinë shqiptare, apo pra ka qenë atë kohë dhe ju se keni thënë dhe po e thoni tani që ju sulmon, apo ai s'ka qenë atëherë dhe ju e zbuluar që është tani? Unë ju munduar të luaj rolin afrues, mirëkuptues dhe unifikues, dhe gjithmonë kam shikuar bashkëpunimin me Shqipërinë në rrafshin institucional, jo partijak dhe ideologjik. I mbetet, siç ka qenë edhe më herët edhe tash, qytetarëve të Shqipërisë të përcaktojnë se kush e udhëheq Shqipërinë dhe kush e udhëheq natyrisht qytetarët Kosovës, Kosovën me votën e tyre. Kështu që nuk ka qenë zgjedhja ime e as e atij, as Sali Berisha në Shqipëri, as Hashim Thaci në Kosovë. Por, nga ana ime ka qenë që tregoj një kulturë komunikimi, bashkëpunimi, institucional, të mirën edhe të Shqipërisë, edhe të Kosovës dhe gjithë kombit, nuk pendohem për atë bashkëpunim dhe sinqeritet nga ana ime, por mund të them lirisht se pavarësia Kosovë dhe Sali Berisha janë dy anë të kundërta të historisë. Do të kemi kohë të kthehemi edhe një herë në Tiranë, por gjithsesi do dëshiroja nga mentor Kikia edhe një pyetje për të rikthyer më pas edhe tek tema se i kishim radhitur si temë të dytë raportet Thaci Berisha. Mentor? Po, zoti president, ju dëgjuam shpesh të flisni për të artikuloni shprehen ideja ime për bashkimin e trojeve shqiptare. Në fakt, unë do isha kundër këtij artikulimi, pasi ideja për bashkimin e Shqipërisë dhe Kosovës nuk është një ide e lindur as sot, është e hershme dhe më shumë se sa një ide, besoj që është një detyrë historike për çdo politikan, për çdo udhëheqës dhe për çdo shqiptar këtej apo matan kufirit. Ju referuat nevojës për të hapur një diskutim të gjerë. Unë mendoj që nuk ka nevojë fare për asnjë lloj diskutimi, për asnjë lloj debati, as në media, as në publik dhe as asnjë lloj niveli tjetër, pasi nuk ka shqiptar as këndej dhe as matan kufirit që të jetë kundër bashkimit të Shqipërisë me Kosovën, pse jo, edhe me trojet të tjera që janë në një reduksionet të tjera administrative. Temat e bashkimit të trojeve shqiptare hapen nga politikan më shumti edhe në Shqipëri, por me sa duket edhe në Kosovë tani, në kushte kur politikanët ka nevojë për të riformuar pozicionet e tyre, rikonfirmuar pozicionet e tyre, apo për të ushtruar presione diplomatike ndaj BE-s. E ka përdorur shumë herë tezën e bashkimit të kufive, të trojeve shqiptare, zoti Berisha kur ishte president për t'i bërë presion ndërkombëtarëve, ndërsa ju këtu po përpiqem të korrigjoj shprehjen tuaj për idenë, e rimorët këtë temë fill pasi ra
ideja e ndryshimit kufive, me sa duket ngelet pa punë me çështje kufish dhe tani rimorët temën e bashkimit me Shqipërinë. Bashkimi i Kosovës me Shqipërinë nuk është kaq thjesht sa të mblidhen dy parlamente, të votojnë dhe nesër në mëngjes hajde të shkojmë në Morin, të heqim pikën doganore që na ndan dhe Shqipëria me Kosovën u bashkua. Unë besoj që kur të vijë ajo ditë që Shqipëria dhe Kosova të bashkohen, nuk do të ketë një njeri që të meritojë një përmendore si Skënderbeu, sepse do të jetë një kontribut i brezave dhe gjeneratave, edhe atyre që kanë luftuar vërtet para nesh. Por pyetja ime është, a është pikërisht bashkimi i Shqipërisë me Kosovën nevoja më e madhe që kanë shqiptarët këtej dhe andej kufirit, kur të ndajnë në dy shtete, s'po munden dot të organizojnë shtete mirëfilli, të themelojnë standarde demokratike të përafrohen së paku fqinjve të rajonit, me nivele korupcioni shumë të theksuar dhe problematik. Dhe mbi gjitha, çfarë pengon Shqipërinë dhe Kosovën të sheshojnë shumë barriera të paktën në të bërit biznes me njëri tjetrin, në hartimin e projekteve ekonomike, kulturore, arsimore të përbashkëta, për ta shndruar atë kufi thjesht në nocion, përpara se të shëmbim traun, le ta shëmbim atë në mënyra të tjera. Pasi në mënyrë absolute, si në Tiranë dhe në Prishtinë e din me saksi. Bashkimi i Shqipërisë me Kosovën nuk është vullnet vetëm i shqiptarëve. E kemi marrë përgjigjen. Shqipëria dhe Kosova na kanë thënë do bashkohen kur të futen të dyja në BE. Pra, pyetja ime është, apo bëjmë ne maksimalisht për të integruar së paku me njëri tjetrin? Pasi në vend të realizimeve konkrete kemi parë vetëm mbledhje qeverish, betime mbi flamur dhe shërnaj sa mes njëri tjetrit dhe sa mes dy palëve. Kolegë nga studio në Tiranë, do rikthehemi sërish edhe me një raund tjetër të pyetjeve, presim përgjigjen e presidentit për mentorin. Mentor, ideja bashkimit kombëtar nuk është e imja. Kanë investu gjenerata e gjenerata, njës kanë dhënë jetën e tyre. Unë mbështes këtë ide si alternativ aktualisht në veçanti pas izolimit plot që Bashkimi Evropian shtetet anëtare po i bojnë shtetit e Kosovës. Tash sa i përket kritereve të korrupsionit, të krimit organizuar, të standardeve demokratike, unë mendoj se dje për Shqipërinë Bashkimi Evropian e dha shumë qartë mesazhin e vlerësimit veçanti për reforma demokratike. Po nuk dëshiroj të flas për reformat në drejtësi. Po nuk dua të flas për zhvillimin e Shqipërisë, ju jeni në prag procesit elektoral dhe në asnjë rrethon nuk dua të interferoj. Ndërsa Kosova është vërtet ka bërë progres të madh. Ka bërë një progres që nuk po vlerësohet prej Bashkimit Evropian, prej shteteve anëtare. Dhe ne nuk mund të presim të trajtohemi si qytetarë të rendit të dytë, të njohuar, të përbuzur, të poshtruar. Për këtë arsye, mendoj se duhet seriozisht ta shtrojmë çështjen që dy vendet tona të bashkohen definitivisht në ombrellën euroatlantike gjithmonë. Unë shoh vetëm të mira, rrafshin ekonomik, sigurisë, të mbrojtjes, të turizmit, një të armët të gjithë mbashme shumë të mirë për shqiptarët të bashkuar. Arben, do të shkruaja nëse ka mundësit normalisht të dëgjojmë deklaratën e Gent Sakajt, president, se çfarë ka deklaruar ushtruesi i detyrës. Regjia, ju lutem deklaratën numër 1. Sa i përket deklaratave të presidentit Kosovës, kjo është një çështje që nuk është në agjendën zyrtare të asnjërit prej vendeve, por natyrisht që ne jemi në përpjekje e sipër për të intensifikuar bashkëpunimin me Kosovën dhe vende tjera në rajon. Parimi i bashkëpunimit rajonal është në agjendën e Shqipërisë, sepse kështu e kërkon edhe procesi i Berlinit. Deri tash, ambicia ynë për bashkëpunim nuk ka qenë thjesht e drejtuar vetëm me Kosovën, por edhe me shqiptarët në rajon dhe për më gjerë se kaq me shtetet rajonale në përgjithësi. President, nuk është pjesë politike zyrtare në Shqipëri çështja e bashkimit, e tha personi numër 1 i Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe pse është ushtrues detyra.
Oke, unë nuk komentoj opinionet e ministrit e jashtëm. President është qëndrim. Po mirë, dhe na qëndrim ata duhet mbledhen, S'është duhet opinion. takohen, duhet të bisedojmë për ndërtuar qëndrim institucional shtetëror. Edhe unë jam presidenti i vendit që mbështes fuqishëm realizimin e idesë së bashkimit kombëtar, po ka lider plot në Kosovë dhe institucional që kanë rezervat aktuale, kështu që nuk duhet linçuar njerëzit pse kanë thënë këtë apo a deklarat. Duhet shtrohet diskutim për diskutim mes barzëve të institucioneve, njerëzve të botës akademike, akademitë të shkencave, instituti i historisë, albanologjik, qytetar, të gjithë njerëzit. Zoti Rugova, zoti Thaci, besoj në atë intervistën e vitit më të ne. Kurdo që ka folur për bashkim kombëtar, ka folur mirë. Nëse ka mundësi ta lexoj që t'jemi politikisht korrekt, se përmendi zoti Thaci edhe zotin Rugova si një ndër promotorët. Arben, fal lutem, shkurt e kam, vetëm ta them. Pra, zoti Rugova atëherë thot se në këtë plan duhet punohet me mençuri. Bashkimi me forcë me dhunë vështirë tolerohet nga Evropa. Tash për tash mendojmë integrimin shqiptar në kuadër të Evropës. Çështja e bashkimit të jetë temë shkencës dhe as akademitë, as institutet, as universitetet ende nuk e kanë trajtuar këtë çështje në mas të duhur. Këtë që po thot tash edhe presidenti Thaci do të thonë. Çdo që ka folur për bashkim kombëtar ka folur mirë. Unë nuk duhet merrem me deklaratat e para 20 viteve. Jo, jeni marrë, por edhe publikisht jeni marrë. Lutem pak, sobra më ndëgju pak. Po jeni marrë, president. Dëgjoj, nuk jemi këtu ashtu dëgjoj. Mirë. Kur pyet çka dush, diskutoj çka dush, kërkoj replikë, komentoj çka dush, por në të njëjtën kohë kur të marrëm fjalën na lejo të flasim. Mos u tregoj las drungshëm. Okej. Shumë serioz po. Kurdo që flet për bashkim kombëtar, kurdo që ka fol, ka pasur drejt. Unë nuk jem që ndodh bashkimi kombëtar nesër, pas nesër. Okej, le ta shtrojmë për diskutim. Çarqet akademike, shkencore, gjitha institutet, akademitë, institucioneve, shoqëria. Sepse definitivisht bashkimi evropian po na izolon. Na ka izolu, po na trajton të rendit të dy, si qytetarë të rendit të dy, dhe tash duhet punojmë në një projekt shumë serioz, por definitivisht të diskutuar për gjitha qarqet dhe fakti keni shpallur herë tek ata që kanë folur për bashkimin me Shqipërinë. Dhe ideali im ka qenë gjithmonë edhe për Albin Kurtin edhe për ideali se ata kanë ideali ka qenë erdhë do të mbetet gjithmonë bashkimi kombëtar. Ju gjithmonë në fakt keni shpallur, keni qenë kritik në raport me këta që kanë folur, po edhe me këta që kanë qenë kundër idesë së Kosovës multietnike. Edhe një gjë. Ku po tani më dërguar sot të veriut Kosovës në Shqipërinë e madhe, në Shqipërinë rimit të idesë bashkimit kombëtar për pojena politik. Unë nuk e kam asnjë aspirat për dalur në zgjedhje, asnjë aspirat nuk e kam për të rikthyer në parti apo në parlament apo për të kërkuar ndonjë vot. Ky është mision historik të cilin duhet ta realizojmë. Shqipëria është antare e NATO, zoti president, dhe duke qenë antare e NATO se ka të pamundshme me bashkim automatikisht integromin e NATO. Por e ka të pamundshme me rregullat e NATO-s, pa votuar gjitha parlamentet e shteteve, nuk mund të zgjerohet prezenca e NATO-s në një territor tjetër. Pra ne po angazhoni në ide të pamundshme. Po flisni për ide që nuk ka qenë ideja e bashkimit kombëtar, bashkohet Lugina e Preshevës, pa dhënë më së miri do të jetojnë në një alternativë. Në fakt keni duke u angazhuar në projekte të pamundshme, edhe kjo nuk flet mirë për presidentin e Republikës. Kjo flet shumë mirë se ne po diskutojmë për një vizion që mund të ndodhet të armën e afërt, po le të fillojnë diskutimet, le të ketë debat shumë të hapur, le të jetë një debat transparent, le të integrohen të gjithë, të dhonë opinionit ku shopër, le të argumentojnë, të morëm opinionet e gjithë njerëzve të dijes, të shkencës, e Kosovës dhe të Shqipërisë, por dhe të politikës, le të jetë një debat i shëndosh, jo plasaretes dhe ballafaquzve konfrontues. Kur më patë thënë që idetë nacionaliste janë idetë ku përfundojnë nuk është ide nacionaliste, kjo është ide horat e politikës. Kështu më patë thënë në intervistë. Nuk është ide nacionaliste, kjo është e drejtë kombëtare. Tash nuk po e vlerësoni ide nacionaliste, por para 3-4 vjetësh kur flisnim për bashkim kombëtar, thoshte ide nacionaliste kanë sjellur luftë në Ballkan, kanë bërë më të Ne këqija nuk provojmë pretendim, s'kem pretendime kundër askujt, as të cënojmë ndonjë territor të askujt. Po le të deklarojnë qytetarët e Kosovës, të Shqipërisë, ne nuk po shkojmë as Kroaci, as në Bosnë, as Serbi, as në Malzi, në Maqedoni. Prezident, diskutimi i madh që po flet Arabeni është pse do zhdash me prit 20 vite tash me fillu këtë intensitet diskutimeve. E tha, në rregull është vënë Bashkimi Evropian. Po pse ushtria slemtore e Kosovës luftën 98, pse kemi shpall pavarësinë në 2008, pse se kemi shpall në 48, në 58, në 68, secila
se tjetër projekti ka kohën e vetë. Kështu që unë mendoj se është momenti i artë i bashkimit kombëtar. President, po bëmë nëna mos me lasdru edhe unë tash, nëse ka mundësi më deju. Kështu. Ideja është kjo, që nuk mendojnë si president janë të lasdrum gjithë. Po dhe po. Lego tash. Besoj u kuptuam çfarë bashkë me thonë. Faleminderit. Ideja është kjo. Ju realisht përpos që keni qenë në deklarata që keni qenë kundër çdo iniciative për bashkim, edhe në terren realisht keni punuar për një mosbashkim. Kujtojmë këtu mbledhjen e dy qeverive shumë shpesh me Ermani diskutojmë këtë punë. Pjesa më e madhe e marrëveshjeve çdo herë ka qenë forcimi i kufive mes dy shteteve. Këto garmadha që ju i përmendet para disa ditësh që keni kaluani. Madje keni ndasur si kryeministër buxhet për më bë objekte i ri aty kështu më radh. Domethënë një garmadë të cilën e keni ndërtuar vet. Nëse e keni dashur shumë bashkimin kombëtar dhe nëse e doni vërtet, pse keni ndërtuar garmadha në terren? Pse keni bë pengesa kur keni qenë kryeministër pa që këto dy shtete të lëvizin? Problemet e bizneseve. Sot një biznesmen ka probleme shku me investu në Shqipëri edhe kundër ta ndodh në Kosovë. S'ka barriera janë vazhdueshme kombëtar, më nuk i heq gjitha barrierat. Po nuk i heq sepse keni bë pengesa për 20 vjet. Çu pas më i kam me hek, më çeni me nxez edhe me hek. Ky është problemi. Ju keni investuar në mosbashkim dhe jo në bashkim. Unë kam investuar jetësisht. Qysh më besu njerëz, kjo është që po flasim. Unë kam investuar jetësisht në shtetin e Kosovës, për forcimin e shtetit Kosovës, për konsolidimin e shtetit Kosovës. Dhe kam pasur arsye të plota dhe kam arsye të plota edhe sot. Ta marrë vetëm si shembull me kalimin e kohës, transformimet që kanë ndodhur. Mas kur ka qenë koha e luftës, ka qenë dashur që të jetë ushtria çlirimtare e Kosovës. Më njëherë pas përfundimit të luftës e kemi transformuar UÇK në TMK. Ka pasur vrejtje kritika. Por ka qenë realiteti atë shumë ashtu. Me shpalljen e pavarësisë kemi kaluar në FSK. Është dosh përbëhet TMK-ja për me themelu FSK-n. Për me kaluar në FSK për të arritur deri te momenti i themelimit të ushtrisë. Kështu që çdo proces politik i ka fazat e veta. Kosova kaloi këtu 11 vitet e pavarësisë, 11 vitet të mos respektimit nga Bashkimi Evropian nga vendet shtetet anëtare. Prandaj aktualisht e theksoj alternativa me qelluar është hapja e debatit në mes shqiptarëve për bashkim kombëtar që do të mund të çonte te një referendum gjithë qytetarë. Unë mbështes këtë ide dhe jam i gatshëm të marr flamurin e fushatës për të argumentuar. Mirë, sa do të prisni BE-n që mi përmisu gabimit para se me marrë këtë flamur dhe më nisë për bashkë? Realisht, sikur të kisha fuqin politike që do të doja, nuk do të prisja as 24 orë. Në qëfar kuptimi janë? Kuptimi e deklarimit të Kosovës dhe Shqipërisë si një shtet i përbashkët. Në më thonë, nuk keni fuqi me bo, apo jo bashkimin? Po duhet një debat, duhet jetë një mirë kuptim me aspektit politik, duhet jetë një mirë kuptim në shoqërinë e Kosovës, duhet jetë ai debati përcjellur prej gjitha instancave, po flas edhe shoqërore, mediave, shoqërisë civile, akademike, politike, institucionale, të diasporës, debati edhe këtu, edhe në Shqipëri, nuk është kjo punë e një individi. Unë vetëm e mbështes këtë ide, këtë projekt, por në asnjë rrethon, unë nuk jam ideatori. A mund të caktoni me qenë ideator? A mund të caktoni afate kohore sa du diskutojnë media? Nuk jam unë që për caktoj afate kohore. Pas le afate, Bashkimi Evropian për Albanian brava. Por mund të ndodhë fare let që do të filloj kampanjën e bashkimit. Fare let. Në tarë me napër. Po sa është, shtator, tetor, nëntor, detor? Do të shikojmë mundësi. Unë nuk pretendoj me dalë në fushat elektorale, thash as për parti, as për parlament, as për qeveri, as për i këthim në përgjësinë e kryeministrit, në asë në rëthon. President, nëse mbohen drejt për drejt, okej, nëse... Sheku i ki vota, sheku është për e një politik. Jemi largë zgjedhjeve, 2 vjetë jënë zgjedhjet për president. Jo, shumë oferen, 2 vjetë për procesi reforma në shumë rafë. Okej, tash ka interpretimin dhe më në respektoj, interpretimin e secilit për ju me respekt. A kalojmë tek tema e dytë që ka të bëjë me raportet që keni me ish kryeministrin Sali Berisha. Në gusht vitit të kaluar keni shkruar institucioneve të Republikës së Kosovës, sot më së paku ju duhen këshillat e të dëbuarve me votë masive nga skena politike. Veçanërisht e atyre që mes viteve 1992-1997 tregtonin dhe bënin që me punët e tyra të peste të mbijentonte makineria ushtarake dhe policore e kasapit Ballkanit Slobodan Milošević. Kjo deklaratë është bërë në një të shtunë të gushtit. Të martën Kryeministri Sali Berisha të është përgjigjur kështu në një intervistë për radio televizionin Dugagjini. Regjia.
Deklarata numër 2. Në asnjë lloj rrethane, as kërkush përveç Beogradit nuk ka vënë diskutim kufit e Kosovës. Tani mjerisht, po i dhe në shqiptarët. Dhe kjo është absolutisht akt dramatik në historinë tonë kombëtare. Nuk ka mjerim më të madh se të përpiqesh të pastrosh fytyrën me të lanat e kuzhinës Beogradit. Nuk kam rrjedhje më të madh se sa të përpiqesh të lash fytyrën me të lërat e kuzhinës Beogradit. Unë të thëmë sinqerisht nuk dëshiroja që të flasë ma tepër për Saliran Berishën nga jo që thash ma herët. Këtë Berishën e kështu pasi që... Jo më i Ramës është nuk s'ja këmë shtu në babën e ti, e babën e kohë të vetën. Tënë, president e keni bërë. Oke, Argati Milëshëvitit... Nështë për shkak të marrëdhënieve tuaja me Argati Milëshëvitit Sërebeja. Këtë kësë përsëri në ndjekë e qartë kur është në këtë gjendje të një arogancë dhe të një humbjet kontrolit, si një thjesht definitivisht si gërmal, apo si fosil, përsëri mendoj definitivisht se ka nevojë për një trajtim mjekësor se sa të merret seriozisht në kuptimin e një debati politik. Pas një, dhe është humbje madhe kohës me diskutu për ta, kur diskutimin dhe vendimin madhe kanë marrë veç qytetarë Shqipëri, kështu që ndoshta mendon me qëndru në skenë duke u marrë me mu, dhe ka nëzirë më lefin që ka posë tash e 3 dekada. Ju e keni bërë këtë deklarat mas pari? Klotëm. Jo, e ka qëjtë mas pari ushtërinë shlimtarë të Kosovë terroriste, e ka qëjtë fundamentaliste, e ka qëjtë, jo, urrejtja ndaj Kosovës dhe ndaj shqiptarëve të Kosovës dhe kombit e Sali Berishës është e vjetër, nuk është aktore. Presidente, ke parasysh çfarë përqimi ka zoti Berisha këtu? Por më lefin e ka nëzirë tash. Kështu që përsëri po them, nuk do dëshiroja me hyrë këtë farë debati, sa i dëshiroj me qëndru në këtë debat për shkak të fushatës që ka në Shqipëri, dhe nuk do dëshiroj të interferoj në këtë proces. Është punë e tyre, urrejtje ndaj reformatorit Rama i mund ta shprej atje, po jo ndaj me në Kosovë. Ndërsa me të them drejtën, me nxjerr argumentet e mia në raport të angazhimit antikombëtar për Kosovën Saliran Berishës janë të mëshme për ta dhe nuk do të kishte ftyrë me dalë asë në televizion në lere ma me diskutu për kauzën kombëtar. Kështu që mendoj që me këtë e këshum Jo, president, sepse kemi edhe një deklarat tjetër, të Berishës në studion e opinionit ka folur për arrestimin tuaj. Regjia, ju lutem. Në qoftë se është arrestuar Hashim Thaci, është arrestuar për krim ordiner. Çfarë do të thënë krim ordiner? Dhe tjetër, më falni minutë. Në dhomë me cilin flinte Hashim Thaci flinte me një gazetar në dhomë. Ai gazetari quhej Aliuka. Po. Dhe gazetari u gjeti bërë thertore në dhomë. Hashim Thaci është arrestuar 10 orë para se Aliuka do dhe kur ka qenë ka dosja atje, ka dosja të lutur shumë. Dosja duhet të jetë për armbajtje pa leje. Ai është arrestuar për armbajtje pa leje në vite. Aliuka është vrarë me stat. Mo po lërat mohabet. Ai është thirrur për Aliukën. President, a jeni intervistuar për vrasjen e gazetarit Aliuka? Me të vërtet qesharak, shumë qesharak. Shumë qesharak. Megjithatë, pyetja ishte nëse jeni intervistuar... Pyetja shtrohet pse është arrestuar komandanti legjendar Adem Jashari nga Sali Berisha. Pse është arrestuar komandanti tjetër prej më të parëve i ushtrisë shqiptare të Kosovës, Sahir Pajaziti. Për shkak se nuk janë qenë të njoftuar organet. Nuk je zëdhën si Sali Berishës. Po e di sepse kam pasur në intervistë dhe kam diskutuar me të president. Ka thonë një deklarim të një anshëm, ta ti po më pyet mua dhe po përgjigjesh vetë. Unë po ta jap arsyetimin të gjë. Ta përgjigjen teme. Okej. Asë mundesh me dorë më interesant. Kur ndëgjon. A mos po lazron edhe unë president. Ja. Okej. Pyetja është pse ka arrestuar Adem Jasharin? Pse ka arrestuar Sahir Pajazitin? Pse ka injoruar Adem Jasharin duke e mos e përfillur fare për të dëgjuar opinionet e tij dhe të tjerëve? Dhe në të njëjtën kohë ka arrestuar
edhe të tjerë, edhe Fehmi Ladrovcin, ka arrestuar dhe shumë e shumë bashkëluftëtar të tjerë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë mendoj që sa përket miku tim gazetarit Ali Ukaj, vetë gazetarët ja dhanë përgjigjen Saliran Berishës. Saliran Berisha nuk beson as vetë në ato që thotë, sepse e di si nuk janë të vërteta. Shumë mirë e di. Është të vërtetë se ka pas pushtet absolut kur autoritetet e tij na kanë djegur dhe burgosur. Vetëm se i përkisnim ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kështu që këto ndjekje dhe burgosje ka ndodhur në vargën e pozicionimit të tij anti-çlirim dhe anti-ushtrisë lirimtare e Kosovës. Dhe unë tash kam filluar të kuptoj leadershipin e Kosovës edhe Rugovën edhe Maqin, në atë kohë edhe Recep Qosjen, që kishin bojë distancë të plot nga viti 1996 deri në vitin 2006 kur vdiq presidenti Rugova, që nuk u lejuat vinte në Kosovë dhe ai ishte i papranueshëm edhe për të komunikuar pra me presidentin Rugova, akademik Qosjen dhe Adem Demaçin. Dhe nëse sheh historikun e deklarimeve të angazhimeve të Saliran Berishës me botën perëndimore për Kosovën, çdo herë ai e ka pa Kosovën si autonomi nën Serbi. Dhe këtu ka qenë mospajtimi i leadershipit Kosovës me ta. Kështu që tash, ky frustrim kur kanë filluar të dalin këto gjëra, mendoj se është i dëmshëm për gjuhën që e sjell në debat, një gjuhë që ka përqa kombin në Shqipëri, që ka përdorur veriun gjithmonë jo për të zhvilluar e ndërtuar atë vend, por për të nxit kundër jugut. Dhe tash problemet ai që e ka, natyrisht se janë reagime që shpërthyese, janë reagime këto që të gjithë e dinë në Shqipëri se janë, por edhe në Kosovë, janë të pa argumentuara, të pa qëndrueshme. Duke ditur këtë se nëse mund me bëni koment. Zoti, jetë lutem. Zoti, desha është shumë e rëndësi. Agati Slobodan Miloševićit, Saliran Berisha. Tash zoti Thaci ai ju thot ju Agati Miloševićit, ju atij Agati Miloševićit. Të përfundoj esrit. Të përfundoj. Dhe thot që ju më arrestu për çështje të ordinere. Vitin 97 të tërë Shqipëria ka qenë me pushë në dorë, se rezultati politikave të tij gabuara me fajdet, kur i vodhi qytetarët me ato fajdet e tij, që i liroi vetë. Natyrisht, po, unë jam arrestuar. Jam arrestuar me pretekstin, kjo është e vërtet, të armbajtjes dhe disa kreherve të Kalashnikovit, për të sjellur në ushtrisë lirimtare të Kosovës. Të cilën mi ka jopur një deputet në atë kohë që ka qenë i Kuvendit Republikës së Kosovës, por edhe ai e ratisur në Shqipëri. Cili ka qenë? Okej, është organ kompetente, e din sepse ai jeton atje dhe nuk dëshiroj që të flas me emra. Unë jam arrestuar 10 orë para se të vritej Ali Ukaj. Jam arrestuar tek ura e Elbasanit, në mënyrë brutale, definitivisht nga autoritetet e Saliran Berishës. Kam qëndruar 24 orë në komisariat, dhe kur është vrasë Ali Ukaj, unë kam qenë në komisariat, ka dëshmi. Është proces verbal i intervistës, është dosja dhe gjitha, vetëm nëse i kanë prish. Ajo çështje tjetër. Ajo ndo dëshmitar që jam pyetur, siç është një nga oficerët pashtushëm duket ka qenë, por tani unë du të nxjerr pjesë nga deklarata që e kom japur edhe në atë kohë. Do të shohë që shkoj me vëmendje. Dokumenti për arrestimin tim mund gjendet në komisariatin numër 1 Tiranës. Është dokument e ke faksimil kështu? A mund ta shohim president? Lutem. Unë jam i arrestuar
të ura pra në drejtim të rrugës e Elbasanit, minimum 10 orë para se të ndodhë vrasja Liukajt. Unë kom deklaruar shumë qartë, mos më keq trajtoni, kam familje në Kosovë, këto gjëra që i kapet ju, janë logjistikë për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, do një pjesëtari ushtrisë çlirimtare të Kosovës, mos me nxjerrin në televizion sepse silleshin me kamerë aty, se kam familje në Kosovë, dhe Serbia ma keq trajton familje. Jam shumë i njohur për sjelljen profesionale të këtij oficeri, zot Pashtusha, që ka pas mirë kuptim. Por ka pasur njerëz aq arrogant, saqë kur flitej për UÇK-n, do sinqerisht kanë qenë në rrugë të gabuar. Jam liruar me kurzimin dhe urdhën e prerë që brenda 24 orëve të lëshej Shqipërinë. Nuk e kuptoj çfarë rreziku vinte nga prej meje Shqipërisë. Gjë të cilën edhe kumbo. Por, duhet të them një fakt për herë të parë. Dhe këtu kam qenë në dëgju Saliera Berisha dhe tërë kombi shqiptar. Është e vërtetë se Liukaj ato ditë pretendonte se kishte zbuluar dhe donte të botonte në shtyp të vërtetën e vrasjes së adhëtarit Remzi Hoxha. Liukaj punonte në gazetën shqiptare. Remzi Hoxha, i cili sipas Aliut kishte bërë zbulimin e takimet e fshehta në Ohër, në mes të Saliera Berishës, Slobodan Miloševićit dhe Kiro Gligorovit, pra presidentit e Maqedonisë dhe presidentit e Shqipërisë dhe të Serbisë. Aliu fliste hapur me emra dhe mbiemra se kush e kishte arrestuar Remziun dhe si kishte përfunduar, si ishte kidnapuar dhe si kishte përfunduar i vrarë. Rrëfimi i Aliut çonte direkt në zyen e Saliera Berishës, tek njerëzit në zyen e Saliera Berishës. Kjo e para. Ndërsa, flas për takimin e fshehtë me Saliera Berishës, Slobodan Miloševićit dhe Kiro Gligorovit në pranverë të vitit 1995. Nuk është folur publik shumë për këtë. Dhe pretendimi i dytë i gazetarit Aliukës ishte se kishte zbuluar tërë skenën e qëndrimit të Arkanit në Shqipëri dhe takimet me zyrtarët e lartë në atë kohë të Shishit, në Shkodër, të cilët i mbante në Fushkruj, në Shkodër e po gradesit vjen ma vonë. Aty Aliu fliste me fakte që Saliera Berisha ishte në ndjenjit e plot të qëndrimit të Arkanit dhe Legjas në Fushkruj dhe Shkodër, dhe që kontraktonin thjesht merreshin me kontrabandimin edhe derivateve, po parë se gjithash të armatimit nga Shqipëria për njësit paramilitare, flasë në të kohë, të sërve edhe në Kroaci edhe në Bosne, e që në kupton edhe të një aparati genocidal në Republikën e Kosovës. Kështu që këto deklarime ti për mu ka qenë gjithmonë intriguse, që i ka deklaruar në rreth edhe me të gjera, dhe ajo se që ka ndodhur. Sali Berisha di shumë mirë kush e ka vrasë Aliukajn. Me emër dhe mbiemër. E dini edhe kur u burgos, edhe sa u denu, dhe si u liru dhe ndikimi drejt për drejt i Saliera Berishës, dhe lirimin e vrasit të Aliukaj. Ju për i thoni tek sot, zoti prezident. Drejtësisë, pasi që vetëm një du një koment për këtë punën. Bile, deri në orët e vona atë notë se Aliukaj ka qëndruar dhe ka pi kuptimin në të tavullin, kanë najtë, që kam pi, nuk e di, son kam qenë i brenda komisariatit, me 2 nga këshilltarët e Saliera Berishës dhe 2 personat e tjerë. A mund të kalojmë... kalojmë... do t'ja japi organeve kompetente të Shqipërisë si dëshmi. Regjia, ju lutëm të kalojmë në studio në Tiranë tek ABC News, duke pasur parasysh që jemi në prag të kalimit afatit kohor të përcaktuar me studion ABC News për të rikthyer, sepse ne do kalojmë limitet kohore të përcaktuara deri në orën 22 për këtë debat plus. Koleg, po e pres edhe nga një pyetje për këtë raund të dytë dhe mund të përshëndetemi duke pasur parasysh që jemi deri në orën 22 bashkë.
Atëre pyetja për zotin Thaci është që tani president Thaci bëri disa akuza shumë të forta në lidhje me ish presidentin Berisha. Argumentora një nga një për shka jënë të informuar dhe organe kompetente të Shqipërisë. Dispononi fakte konkrete, apo të gjithë të informacione e keni vënë në dispozicion faktet nëse nuk i kanë zhdukur. Po ju keni një kopje të fakteve nëse këto nuk i ka më drejtësia shqiptare? Unë kam kopjen e vendimit gjyqësor për vrasjen e Ali Ukajt dhe natyrisht shpresoj se do ta gjej edhe kopjen e mbajtjes ime në komisariatin numër 1, nëse se kanë zhdukur. Por u flas aq ka Aliu me ka rrëfyer dhe ka diskutuar edhe me të tjerë. Zoti president, ndjej një obligim shumë të fort moral pasi Ali Ukajn e kam patur koleg, kam punuar me të dhe pasi e vran, kam shkuar në morg dhe kam identifikuar trupin e pajet bashkë me kolegun Lorenz Vangjeli, vetëm nga këpucët, pasi e kishin masakruar në atë farë mënyre sa ishte totalisht i pa identifikueshëm nga fytyra. Dhe për kaq kohë, kjo çështje nuk u zbulua, nuk u hetua me gjithë seriozitetin që meritonte. Ju në fakt referuat disa herë Ali Ukajt si gazetar, por më shumë se sa gazetar, Ali Ukaj ishte zëdhënës politik i UÇK-s. Ali Ukaj ishte zëdhënës politik i UÇK-s. Dhe për vrasjen e tij u arrestua një i afërm me Ali Ukaj që kishte ardhur nga Zvicra 1 apo 2 net përpara, i cili u arrestua, u shoqërua në komisariat dhe u lirua. Unë kam një pyetje shumë serioze, duke qenë se ju e keni patur dhe mik dhe bashkëluftëtar dhe Aliu ka qenë një djalë vërtet trim që edhe në kushtet ku kërkohej gjithandej nga policia serbe kalonte kufirin ilegalisht, shkonte në Kosovë dhe kthehej sërish në Tiranë. Pse nuk bët përpjekje për të zbardhur këtë krim? Tani po rezulton që ju thoni që ka qenë shërbimet e strukturave shtetërore të presidentit Berisha ato që kanë urdhëruar për marrë pjesë në vrasjen e Aliut për shkak të investigimeve të tij. Unë fakt nuk mbaj mend ato kohë që Aliu të ketë publikuar investigime lidhur me zhdukjen e Renzi Hoxhës, edhe pse edhe sot e kësaj dite dosja apo varri e Renzi Hoxhës është mister. Po gjithsesi pyetja është nëse keni prova, ne si koleg jemi ende të etur për të parë të vërtetën për vrasjen e Aliut, sepse unë personalisht e kam ende të parasysh trupin e tij të pajet. Unë e theksoj edhe njerë, me siguri ndëgjova dhe deklarimet e mia të mëhershme. Aliu ka qenë miki imi edhe nga Prishtina si student, të dytë kemi qenë të arratisur në Shqipëri në të njëjtën kohë pas ndjekjeve që ne ka bo shteti i Serbisë si pjesëtar televizije studentore. Aliu ka banuar me disa bashkëvendas të mi dhe unë atë ku kam qenë Zvicër, ku marrë Shqipëri dhe kam shkuar në banesën e tyre, ku kam qëndruar si tek vëllezërit e mi. Ndërsa, e theksoj, aq ka mund ka deklaruar Aliu për ato 2 rastet e Renzi Hoxhës, që punonte dhe ishte në rrugë të mirë për zbulim, dhe në anën tjetër për vendodhjet dhe bashkëpunimin e shishit në atë kohë të Shqipërisë me Arkanin dhe Legjien me qëndrimin e tyre në Fushkruj dhe në Shkoder. Tash, gjithashtu është e vërtet se është hetuar rasti, unë i besoj organeve kompetente të Shqipërisë, nuk kam asnjë arsye, edhe pse kanë qenë në duart e Berishës. Vrasi është arrestuar, është hetuar, është arrestuar, është dënuar, është liruar. Dhe është kushëria e tij, siç e thatë edhe ju vetë. Ato investigime që na ka folur Aliu të gjithëve, është e vërtetë që nuk janë botuar, por se e ka deklaruar publikisht po. Të 2 investigimet, edhe për adetarin Renzi Hoxha, për kidnapimin dhe zhdukjen e tij, e në të njëjtën kohë edhe për qëndrimin e Arkanit në Shqipëri dhe bashkëpunimin e tij me Shishin.
I pranojmë edhe 2 pyetjet nga studio në Tiranë e ABC News. Po, mendoj se do ishte me interes jetik që të investigohet për ju si media që të nxjerret dosja e Aliukajt që është në organet kompetente të Shqipërisë. Faleminderit. Atëherë, nuk mora përgjigje në fakt për pyetjen që bëra në fillim, kështu që po qëndroj tek ajo çfarë thatë deri tani, zoti Thaci. Pyetja ime është retorike në fakt, pse ju pritët kaq shumë vite kur rihapët luftën me Berishën për të na rrëfyer gjithë këto gjëra? Por është pyetje retorike dhe s'ka nevojë për përgjigje. Pyetja ime direkte, që shpresoj të marrë përgjigje është... Kur një jetime nuk do të dëshiroja që me këtë debat të rendojmë qytetarin as në Prishtinë, as në Tiranë dhe shqiptarët. Por kam përshtypjen se Sali Ramberisha vuan që të ketë debat apo të hapë gjëra të tilla për të lënduar qytetarin, për të nxitur përçarje siç ka bërë vazhdimisht në Shqipëri, po tash me një mision edhe më të madh përçarje gjithkombëtare. Unë nuk besoj që është ndaj përçarje gjithkombëtare, por në të njëjtën kohë toni dhe fryma e tij që ka zhvilluar 3 dekada në Shqipëri, nuk do thotë që s'është bartur tash edhe jashtë kufijve administrativ të Shqipërisë. Dhe kjo keq. Keq sepse është një politikë përçarëse, është një politikë urrejtëse, kur mirëkuptuese dhe bashkëpunuese. Do ta shajmë mendoj që Kosova ja ka fajin edhe për Gërdecin, edhe për fajdet, edhe për grushtetin e vitit 1998, kur u që këja mezi mbijetonte në istikamet e luftës, apo mendoj se ja ka fajit Kosova dhe për qëndrimet e tij autonomiste kundër pavarësisë në biografin apo në rrugtimin e tij politik. Ose ta zonë bashkëpunimin që ka pasur direkt me mekanizmat e Slobodan Miloševićit, qoftë me kontrabandën me derivate, qoftë me armatim. E theksova, të qëndruajt e Arkanit në Shqipëri në vitin 95, në Krujë dhe Shkodër, ma vonë në Pogradec, është më të vërtet tragjike, ndërsa ne, pjesëtarët e ushtrisë lirëmtare të Kosovës, duhet të ruheshim, burgoseshim dhe arrestoheshim nga aparati i administratës së Sali Ramberishës. Kjo është e vërtet. Ndërsa, për të paraqitur patriotin, unë duhet të vetëm një fakt. Ku Sali Ramberisha flet për autonomin brenda territorit të Serbisë, nëse dikush ka harruar, dhe shkpos citat nga transkripti i bisedës ndërmjet ish presidentit Amerikan Bill Clinton dhe atij të Shqipërisë Sali Ramberisha. Citoj, Berisha: "Ne do të kundërshtojmë ndryshimet e kufive ndërmjet forcës dhe do të përpiqemi të mbështesim demokracinë dhe tregjet e lira për shqiptarët që jetojnë në këto shtete të tjera. Këto arritje do të sjellin 90% lumturi për këta shqiptarë", përsëri presidenti Berisha. Fola me sekretarin e shtetit dhe pyeta, nëse Shtetet e Bashkuara mund të marrin rolin e ndërmjetësuesit në negociata për të rivendosur autonominë në Kosovë atje. Sigurisht që do të më pyesnin shqiptarët nëse duhet të kërkojmë më shumë. Por, Berisha, unë them jo, sepse duke kërkuar më shumë, do të thotë luftë. Lutem. Ndërsa duke vazhduar në citatin e në atë kohë të presidentit Berisha në takim me Warren Christopher, Sali Berisha konstaton, lexoj tekstualisht, unë konstaton Sali Berisha e nje Kosovën si etnitet autonom brenda Serbisë. Ky është citati i sekretarit amerikan. Presidenti i Republikës së Shqipërisë është pra autonomisë dhe pavarësisë së Kosovës. Ky dokument është i 12 shtatorit 1995, për ndryshe e ke edhe originalin në Clinton Library fotokopi. Ja ku keni. Do të flet për autonomi mbrenda për autonominë e Kosovës mbrenda territorit të Republikës së Kosovës. Shkojmë te
intervista në New York Times do 2 prill 1995. Nuk do të dëshiroj të zgjatësha Jo do të dëshiroja unë. Po miliona për derivata dhe kontraband. New York Times e datës 2 prill 1995 thot. Miliona litra benzin dhe naftë rregullt kanë lëvizur në muajt e fundit nga Shqipëria në fqinjë salverior në Serbi. Shtetet e Bashkuar kanë shprehur në mënyrë të përsëritur shqetësimet e tyre ndaj qeverisë në atë kohë Sali Berishës, duke lidhur me tregtinë që veshguesit në Evropë thonë se ka arritur në rreth 1 milion galon në ditë, 3.7 milion litra në ditë. Si një shtrirje prej 20 kilometrëshe të rrugës së keqe që shkon përgjatë liçenit të Shkodrës, ka të paktën 20 pika karburanti, cisterna nëntoksore, maune, të cilat mund të mbojnë rreth 450 litra derisa me shumë pika. Beogradi me vrasje politike. Dhe këto të gjitha këto të lutëm, të gjitha këto i ke në New York Times. Për të vazhduar diçka jashtëzakonisht të rëndësishme për derivate dhe kontraband me armatim. Sipas një raporti të Human Rights Watch, Shqipëria në kohën e Sali Berishës, në nëntor të vitit 1996, u ka shitur armatim, të cilët ka përfunduar në duart e një generalit të ushtrisë në Ruanda, i cili është dënuar me burg për gjenocidin që ka ndodhur në Ruandë. Pra, Sali Berisha nuk bashkëpunoi vetëm me Arkanin dhe Miloševićin, por edhe me general në Ruandë që kryen gjenocid ndaj njerëzve të pafajshëm dhe civil. Dhe këto ke edhe fotokopjen originale të kësaj dëshmie të New York Timesit. Këtu në të dy, do thotë kjo është Human Rights Watch, kjo është Human Rights Watch, kjo është New York Timesit, për të kaluar në Clinton Library fotokopi dhe për të vazhduar tutje edhe me gazetën gjermane pod 95 dhjetor, ku Sali Berisha deklaron 18 dhjetor 95. Askush nuk mund të kërkoj që shqiptarët e Kosovës të jenë të kënaqur me pak se sa kishin në vitin 74. Megjithatë, shqiptarët duhet të kuptojnë se demokracia gjithashtu do të thotë gatishmëri për kompromis. E kompromisi e ka vlerësu të qëndruarit e Kosovës në Serbi. Do të kjo patriotizmi Sali Berishës. President, e pas ke gjetë krejt arkiven që ka të bëjmë me Sali Berishën, a ke gjetë diçka që Sali Berisha ka lubu për njohjet pavarësisë Kosovës dhe ka ndihmu në procesin e njohjes pavarësisë Kosovës? Cili ka qenë shteti i parë dhe cili ka qenë njëri nga shtetet e para që ka njohur pavarësinë e Kosovës? Kush ka qenë ai që ju ka uruar më së pari për njohjen e pavarësisë Kosovës? Vizita George Bushit në Tiranë, deklaratat përbashkëta, takimi shpejt mas ne porosit që realiteti krijuar në Kosovë. E kemi edhe një pyetje nga realiteti i krijuar në Kosovë ka determinuar shumë çka. Dhe kushdo që do ishte në pushtet në Shqipëri, natyrisht se është imponuar edhe vullneti mbështetja e këtij procesi. Por se a ka pasur lëshim me dobësi, ka pasur. Por mbasi që je vetë në pozicione jo të drejta historike përballë Kosovës dhe kombit, atëherë mos pretendo të gjithë t'i vesh në linjën tuaj. Kjo është. Fatos, pyetjen e fundit. Unë nuk kontestoj vullnetin të askujt. I kuptoj edhe gabimet që bën, për çka na vlerësojnë ose duhet me dhënë përgjegjësi ne si lider. Fatos, po e pres pyetjen e fundit që vjen nga studio e ABC News në Tiranë. Unë nuk arrita të bëja pyetjen time, koleg. Atëherë po e pres edhe dy pyetjet e fundit nga studio për të rikthyer. A ka frikë Hashim Thaci se do përballet një ditë me drejtësinë, qoftë për periudhën e luftës apo të paqes, sepse kolegët bashkëluftëtarët tuaj e kanë kaluar si proces. Edhe Ramush Haradinaj 2 herë Hagën, por edhe të tjerë. Ju keni frikë? Unë nuk kam asnjë frikë në jetën time, as për të kaluarën time, as për të ardhmen time. Unë jam një nga themeluesit e parë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Nuk jam nga ata që ju kanë bashkangjitur ushtrisë lirimtare të Kosovës me gjithë vlerësimin për secilin edhe për çdo luftëtar që edhe një minutë i ka kontribu luftës, edhe gjithë atyre njerëzve që kanë ndihmuar lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, e theksoj për mua çdo qytetar shqiptar është lirimtar se ka ndihmuar Kosovën, qoftë në istikamet, qoftë me strehim të njerëzve, qoftë duke jetuar në diasporë, pra të gjithë janë lirimtar. Unë
në jetën time kam qenë luftëtar me pushkin në dorë që nga aksioni parë i ushtrisë lirimtare të Kosovës për shka jam i dënuar nga Serbia në mungesë, zbashku me komandantin Adem Jashari dhe bashkëluftëtarët e tjerë. Edhe me vonë vitë 97-98 jam shumë krenar me rolin tim në ushtrisë lirimtare të Kosovës, në lëvizjen kombëtare të Kosovës, edhe në angazhimet e mia të mëvonshme, edhe për berjen e Kosovës e pavarur dhe sovrane, prandaj askush nuk do të mund ta rishkruaj historinë. Edhe raste që përmende, edhe zoti Haradinaj, edhe zoti Limaj, edhe të tjerëve, kanë qenë si rezultat i shpifjeve dhe tendencave për të bërë një baraspesh në mes gjenocidi që ka kryer Serbia dhe luftës së drejtë çlirimtare që ka zhvilluar populli i Kosovës. Unë nuk kam shkelur e as bashkëluftëtarët e mi ligj ndërkombëtar, sa përse në atë se ne kemi shkelur ligjit e Slobodan Miloševićit, jam shumë krenar. E shoh angazhim human që kemi shkelur ato ligje. Dhe theksoj një herë, atë luftë që kemi zhvilluar, nuk ka gjë që mund ta zhvlerësoj. Prandaj, unë jetoj jetën time me qetësinë maksimale në angazhimet që kum pasur më herët, do ta them drejtën. Kur e kemi filluar luftën me pak një armatim dopt, prisht mund të themi lirisht, pa para, pa mbështetje masive qytetare, pa mbështetje fare ndërkombëtare, ne kemi menduar se mund të vriteshim e jo të merreshim me politikë. Por ja që zhvillime ndodhen si ndodhen. Për këtë arsye, unë nuk jem fajtor pse jam gjallë. Rreth 40 herë kam kaluar të minuar e të barikaduar kufirin Kosovë-Shqipëri, zbashku me bashkëluftëtarët e mi. E s'kum pas frikë, ose tash nga një proces krejt demokratik, transparent, dhe unim nga ata që e kum mbështet fuqishëm gjithë procesin e drejtësisë, ndërkombëtare dhe vendore. Por duhet të them gjithashtu, se drejtësia ndërkombëtare në Kosovë nuk e ka kryer punën me përgjegjësitë e veta. 10 vite UN-i, OKB-ja, ka pasur drejtësinë duart e veta me mandat ekzekutiv. 10 vite misioni i rendit dhe ligjit evropian EULEX dhe ka injoruar kriminele që kanë kryer gjenocid në Kosovë, kriminele serb. Është marrë më tepër me shqiptar, duke pretenduar për të bërë një baraspesh. Kjo në një farformë është një amnisti e kryerësve të gjenocidit të shtetit të Serbisë që ka kryer në Kosovë. E di që është ngritur këtë akuzë ndaj Slobodan Miloševićit, por dënim nuk ka ndodhur. Sot, gjeneral që kanë kryer gjenocid në Kosovë të Serbisë marshojnë para ndërkombëtarëve, ambasadorëve në marshrutet e tyre ushtarake. Pra, kjo heshtje ndërkombëtare është shqetësuese. Edhe një herë theksoj, frika tekun nuk ka vend. Drejtësia e luftës, e lirisë, e pavarësisë dhe rrugtimi tonë euroatlantik është i palë kundur. Fatos, pyetjen e fundit e pranojmë nga studio që të jemi fasuar. Zoti President, Kosova feston pas pak 20 vjetorin e bombardimet të NATO-s. Këtë fton ju nga Tirana, duke qenë se presidenti dhe ish presidentët janë pjesë e këshillit organizativ dhe ja do të ftoni ish presidentin Berisha. Unë nuk jam pjesë e protokollit, por e di që do të ftohen bartësit e institucioneve, shpresoj edhe leadershipi i opozitës me respektin maksimal për secilin. Është zyra presidentit që organizon. Unë do të respektoj tërë protokollin shtetëror, nuk është protokolli shtetëror ai që unë e përcaktoj, por do të ftohen bartësit e institucioneve, liderët opozitës, personalitete me ndikim në shoqërinë shqiptare, sepse jenë meritor, sepse pa Shqipërinë, Kosova nuk do të ishte e lirë dhe definitivisht as e pavarur. Mua nuk më pengon asgjë prezenca e askujt në asnjë tubim. Unë shpresoj që edhe zoti Berisha do të ndihet mirë në 20 vjetor të lirisë së Kosovës. Kolegë nga Tirana, ju falenderoj shumë për këtë inkuadrim në emisionin Debat Plus. Kërkojmë falje që kemi të i kaluar për 8 minuta, normalisht kohën e parapar për këtë transmitim të drejt për drejt e emisionin Debat Plus. Faleminderit.
Më shkruan Qimpeka, gazetar nga Tirana, ashtu siç e luftove president Thaci serbët nga Villa 31 Enver Hoxhës në Tiranë, ashtu po e lufton edhe Berishët me gazetarët e Frangajt nga ABC. Kush o ky? Është njëri nga pronarët dhe drejtorët e njërit nga portalet të lexuar dhe më të lexuar në Shqipëri. Për të parë punë të gjë. Për Qimpekën. Me siguri neve për alë këtu, president, a mundëm të bëjmë një pyetje atëherë? A mund të bëjmë një pyetje, me siguri? Se besoj që presidenti e pat kohën e duhur dispozicion për t'ju përgjigj atyne që i thot Berisha, megjithëse se di pse presidenti i vendit, nëse Berisha është vetëm një deputet, tash po merret ka gjatë me Sali Berishën. Unë nuk merre vetëm i përgjigjem, se është mësuar me hedh akuza dhe të tjetë mi ullë kokën. Nuk është as president as kryeministër. Unë do ta shiqoj sy me sy, ballë për ballë. Nuk po e shiqoni. Dhe gjithmonë e kam ftuar, edhe pse është si është, letë vjet, ulemi, diskutojmë, se kam mas një problem. Me plot gjëra që normalisht. Se ka mundësi. Me plot gjëra që i tha presidenti për Berishën, unë pajtohem për shpërndarinë e tij kur ka qenë ai president dhe kryeministër, kjo është çështje e qasësime që kam. Jo, nuk po merrna me këto akuza, po merrna me çështjen e fajteve dhe me çështje tjera. Mirë, janë gjëra që argumente që nuk mund të ndryshojnë në Mirë, janë raportime e presidentit Clinton, në New York Times, Washington Post, në raportën ndërkombëtare. A i keni pas edhe këto informata më herët apo i keni siguru tash? Po kush është marrë me këto gjëra po lere ku pas angazhime tjera? Më lejo të citoj, nëse ka mundësi të lutem. Më lejo kohën time. We are not problematic guys. Sikurse as ju që keni thonë me një rast. Unë respektoj bindjet të ndryshme, pikpamjet të ndryshme për mojën. Ju po thoni që Sali Berisha ka tregu vendin qytetar të Shqipërisë. Është e vërtetë, në 28 qershor 2013 ai nuk e mori besimin që të vazhdoj tutja. Është kështu. Tash, pikërisht me 28 qershor, ju i keni drejtuar Sali Berishës, po ju citoj, duke e konsideruar si lider të rëndësishëm historik Shqipërisë Demokratike për 23 vjet. Dhe po ashtu, keni thënë, i nderuar kryeminist Berisha, ju keni dhënë kontribut të pamoshëm fitoren e demokracisë në Shqipëri, keni mbështetur vazhdimisht aspiratat e popullit të Kosovës për liri, pavarësi, sovranitet. Tash po thoni se ai ka qenë për autonomi brenda Serbisë, duke i cituar ato që i citut më herët. Dhe në fund, mirë, dhe në fund, dhe në fund po i thoni, ju do të mbeteni përgjithmonë miku im dhe burr shtetas i nderuar i popullit të Kosovës. Qysh me konsideru tash këtë deklarat ju në vitin 2013, ndërkohë që tash po na del argati i Miloševićit. Unë flasë me argumente që ndërsa naturisht të teksohë, vullneti im ka qenë që të kemi një bashkëpunim të mirë, jo munduar që të sjellë një frymë ma unifikuse dhe afruse, në asë një rëthonë mos ketë ndo një plasaritje në mes njerëzit Prishtinës dhe Tiranës, mos ketë interferime, unë se cilit i dho vlerësim, nuk më vje kesh për dho vlerësime në mënyrë që të integrohen njerëz, të afrohen njerëz. Sukti statusja jo? A ka qenë funksion të shtetisë të Kosovës, a ka qenë funksion sovranitetit të Kosovës, apo për autonomi brenda Serbisë? Edhe me pa qenë kundër s'kish mujt me ndryshu kur gjoheq. Dhe sot, edhe kushdo që tjetë, nuk mund ndryshën e politikisht në të ndërtuesit e Kosovës. Po, mendoni ende tash për këto që i kënë mendu në vitin 2013. Unë tash në pozicionet e mija që kam prezentuar, ma eret nuk ndryshoj asgjë, unë e theksova dhe sante gjitha pozicionet e mija, qëndrimet e mija. Vetëse nuk keni met mik me të për gjithmonë, apo jo? Unë të thëmë drejtën mik... Bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Unë e kom pasur vullnetin që... Ka shumë element. Të afroj njerëz, të kemi mirë kuptim të angazhimeve tona kombëtare, të kemi një qasje zhvillimore për Kosovën edhe për Shqipërinë, të kemi një komunikim normal dhe, sepse ishëm të dy të zgjedhur kryeministra, realisht shihet që nuk ka qenë mikimi kur e ka quajtur Ushtrinë Shërbimtare të Kosovës terrorista, apo kur i ka dhënë epitete fundamentaliste, por unë theksoj, kur në jetën time nuk kam interferuar në politikën e Tiranës, kam respektuar të zgjedhurit e Shqipërisë dhe do të vazhdoj të respektoj. Kushdo që tjetë, do të bashkëpunoj. Kam përgjegjësi kushtetuese dhe ligjore. Unë nuk i, do më thënë, me qenë se nuk doj drejtësi këtu, në qofë se Zoti tha që e ka gabim, apo jo në ato për çfarë akuzon Sali Berishën, disa të vërteta historike, i di një ashtu e di, o prezident, ti ke pasaruar. Akuzë është, kur ti
shpreh diçka ndoshta që... Po, s'kam dyshime. Unë po them i ke ditë edhe kur e ke pas bashkëpunëtor. Madje, zoti Thaci, i ke thonë këtë të fjallë mira për zotin Berishin, kohën kur për shembull Wikileaks e qetë në raportin bashkëbisedimin me ambasadën amerikane, ku shprehni hapun mosbesimin ndaj zotit Berisha dhe frikën për ndikimin e tij në Kosovë. Pra, nuk është si keni ditë Mendoj që përgjigjen me të drejtë në atë periudhë që unë e kom njohur pak, e kanë dhënë edhe autoritetet vendore në atë kohë, ku vetë presidenti Rugova ka deklaruar se është i panevojshëm për të ardhur në Kosovë dhe kanë ndalur autoritetet ndërkombëtare në Koks. Ka qenë lideri vetëm shqiptar që deri në vitin 2006 se ka vizituar Kosovën. Në kohë se toliru prej, do thotë me propozimin e presidentit Rugova, dhe pastaj edhe ato ndërkombëtare. Kam vesh një koment, nëse nuk është e zaru kjo temë, ndoshta do me dalë temë tjetër, po ty e pas parasysh këtë debat, nëse nuk je që i një edhe zotin Thaci si prezident, po edhe Sali Berishën atje, dhe vetëm e u shikon statuset në Facebook, ose çfarë thojnë në debate televizive, njëri veç habitet thotë se është agrat më i madh i Miloševićit e cili më i vogël. Tash, dëgjom, vishte të gjithë jetën time e kom luftuar Slobodan Miloševićin. Po se s'po do të ai nuk ka zgjedhur të bashkëpunë me lëvizjen kombëtare të Kosovës. Në vend ta demjashojt për bashkëpunim me ka zgjedhur Arkanin dhe Legian. Bo kesh të dal dikon. Vazhdoj. Me kom më lën. Nëse më lën me dal dikon se koment është, analizë është. Çka më shumë, nuk po shpiki kush as gulej kush. Tash, ti e di këtë punë edhe me bë me po çështu, çush po shohim. As të s'deli mirë, as s'deli mirë. Në basë shaj thunë një opinioni tjetërin. Debati është natyrisht është i skandaloz, dhe shumë kesh me ngarkush është një me këto, me këtë lloj debati. Ty e ditë që Sali Berisha është një deputet që aty edhe një politikan i pensionum. Ty e ditë në anën tjetër që ju një prezident i Kosovës, edhe ty e ditë që gjatë kohës sa jeni prezident i Kosovës... Po do në me bashku Kosovën me Shqipninë. Po do në me bashku Kosovën me Shqipninë, po do në me arrit marrëveshjen historike. Vish lem të përfundoj se... Sali Berisha dhe kundër përfshirjes së Preshevës me dvezëvendës me territorin e Republikës së Kosovës. Dhe Sali Berisha ka shqetësimin mos po ndodh bashkimi kombëtar dhe si çdo herë në momente historike me goditin e tij ndaj idesë së këmbimit. Jo, të lutem. Refuzimit i dhënëria dhe kur doli kundër puna që e ka bë. Po kur doli kundër integrimit të Preshevës? Ai ka qenë kundër shpërndimit të territorit. Ka qenë edhe kundër lirisë dhe pavarësisë Kosovës me dëshmi, po edhe kundër shkëmbimit të Preshevës me Dregje dhe Bojanosit me çdo shkëmbimit të territorit Republikën e Kosovës. Bashkangjitja e Luginit së Preshevës me Dregje Bojanosit, gjithmonë e kam theksuar dhe i theksoj dhe dua ta them shumë hapur, shumë botërisht. Do të ndohë pa cenuar asnjë centimetër territorit të Republikës së Kosovës. Po flisni për bashkim, ne po nënkuptojmë si shkëmbim të territoreve. Sa më afërt me dhuratën e Rankovicit që do të shkojnë në Serbi. Bashkimit kombëtar më i zëshëm do jetë Sali Berisha kundër bashkimit. Sepse do të është në interes të Servisë. Zoti Berisha asnjëherë nuk ka qenë kundër bashkimit të Luginës, ka folur për shkëmbimin e territoreve dhe ka qenë kundër shkëmbimit të territoreve dhe ndarjes së Kosovës. E ka quajtur çështja dhe leadershipit e LDK. Unë kam qenë gjithmonë kundër shkëmbimit. Po për faktin që tash ai ka qenë për tërë Kosovën që të mbetet në Serbi, që japu i ke dokumentet. Ta kemi me presidentin Clinton. Dalim tek dialogu, sepse i kemi vetëm edhe 12 minuta. Po na te çështja e Argatit. Po do të thonë që këtë debatin me Berishën që e ka bën, Berisha ka fitur ti e ka humb. Se ti je në pushtet, ai është një avokat. Edhe s'po kuptoj pse e ke nxjerr. Ai ka menduar duke sulmuar çotës. Ai ka menduar. Kjo është debat për vërtetën historike, jo për vota elektorale. Po keni të bëj për vërtetën historike asnjëna po. Në anën tjetër duke menduar se unë president i vendit dhe do heshti siç mendon ai siç i kanë heshtur të tjerët. Unë do ja them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. E vërteta historike do të flasim edhe për një lider 20 vjeçar. Përfshi edhe për ju, se tash s'po duam bëjt ato, po këtë trajtim mbroj edhe ju, edhe ju mbroj edhe juve. Për 20 vjet ose 30 vjet lider politik, vërteta historike nuk mbështetet as për ju zoti Thaci, as nga zoti Berisha me 3 deklarata. Se janë 10 ramira deklarata që i bënin në 30 vite po. Tash nuk po mbroj zotin Berisha. Ka qenë nevojshëm ky debat nuk ka qenë. Më thon dikush unë nxjerr dhe kalota me nuk e kam nxjerr, por jam i detyruar ti përgjigjem.
Pa vetë e kënë nëzirë zëtë prezident bje. Këtu që ke do statusin e parje. Në gusht vetë e kënë nëzirë. A i kanë nëzitur duke qujtë një zargatë së më gjartë e ka prej gjartë për kështu me gjithpon. Krejt jetën e vetë ja kemi kushtu lirizë dhe pavarësisë Kosovës për të sakrificën, dërsa në anë tjetër hedhë nga lalësi mesazhe për qarë si vazhdimësi. Jo, me që në flasim për vërtetën historike, Astrid, s'ka edhe një gjëtë vërtet historike këtu kërimi të kargate, sepse sot i pash president e këflit një pak më shumë dhe më qartë me disa nga faktet që ofruat për Sali Berishën, ato që thonit se janë. Pa dash me bozë debatin e kaluar i ki thonë sens për dyshe, prandaj është mirë që ta qama, dinas din. Kena mësu, po. Pa dash me bozë dhënësën e Zotit Berisha, por është një e vërtet... Ne mund kemë debat me ju gjallë, po në respektoj se cili për jush. Jo, po du me folë për... Debati gjallë nuk e cënë në asë as integritetin tuaj, as timin, as... Vetëm po du me folë për argatet e vërtet, për ata për cilin ju keni bë marrëveshje, Dačić dhe Vučić, ata në argat të vërtet të Miloševićit. Edhe këtë e dina, apo jo? Është vërtet. Do më thënë, po flasim për njështë të njëjtë, që kanë qenë të njëjtë, dy argat të Miloševićit. Do më thënë, a është paralele njëjtë kjo apo jo, se këtu nuk shkon diçka. Ne kemi fakte që ju keni nënshkru, keni firmë me një argat. Unë nuk po shoh fakte me një firmë Berishës me një argat. Miloševićit, tu është dallimi që duhet me sharu njerëzve që ka ndodhur. Që kjo është. Ne, unë kërëm ullur me Dačić dhe Vučić, jam ullur si kryeministër i Republikës e Kosovës, me flamurin tim, si shteti pavarur dhe sovran, duke respektu kushtetutën dhe ligjet e Kosovës në nivel të barabartë, me prezencë të Bashkimit Evropian, me garancë dhe mbështetjet plot të SHBA-ve. Ndërsa, dhe në një proces këtë transparent, ndërsa bashkëpunimi ti dhe marrëveshja ti me presidentin e atëhershëm të Molit e Zi, Bulatović, për derivate, ki krejt faksimilet i ke. Në anën tjetër, prezenca në fshet e Arkanit dhe Legijas në Fushkëuj dhe në Shkodër, njerëz du të mi ditë këto. Pse kanë qëndru ata? Pse ata i strehu, ju kanë plëcu gjitha qefet, kanë kryer veprimet e tyre që kanë kryer, ndërsa ne njerëzit e UÇK-s, duke filluar nga Demjashari, të arrestuar, të ndjekur, të burgosur. Hajtë ma thuajti. Jo, vërteta historike në bjërë, Unë im taku me televizion, nuk im taku, as i takim sekret sa ku bojtë të zëti. Gjithka ku im takuar me autoritetet e Beogradit, ka qenë transparente, ka qenë e hapur, ka qenë me ndërmjetësim ndërkombëtar, me mbështetje SHBA-ve dhe koordinim me të. Ka pas ma vetë që dëmshme. Në asë një rëthon kur. Asnjëherë nuk keni takuar me Aleksandr Vučićin për të folur për shkërbimin e territoreve. Takime ndërkombëtare, mund të sikur për shembull që ishte në Berlin, secili flet me secilin, secili jemi përshëndetur me secilin. Nëse mund takime jashtë larg vëmendjes së mediave ku keni folur për paramarrëveshje, për marrëveshjen e mundshme. Asnjëherë në asnjë rrethon. Që jeni djem të mirë, që ndërkombëtar do të jemi. Kur kemi diskutuar në Albania ose ka qenë live në televizion për çfarë sekrete. Kanë qenë presidenti i Austrisë, presidenti i Slovenisë, kanë qenë gjë. Ku dorën hartat president? Unë kur në jetën time nuk unë prezantuar harta. Hartat janë improvizimet e mediave dhe të tjerëve. Nuk unë po hartë zyrtare për kërkuj. Hartat me vijen e re kufitare. Të lutem, ma thuaj kush e ka nxjerrë një hartë zyrtare. Të lutem. Ka pasur harta, ka pasur shkrime. Nga ona ime, jo. Unë e kom vetëm një hartë atë të përfshirë se preshevën dhe gjëbjanus me Kosovën dhe tash bashkimi me Shqipërinë. Kjo është harta ime, ideale im dhe vizioni. Ka ndalë harta edhe nga media që presupozohet që kanë burimet e kjo. Janë të afërta me ju. Para se të viktu në emision lexova dhe diçka që do të proklamojnë marrëveshjen Vučić-Thaci para Parisit. Do thot një deklarim shumë i papërgjithshëm. Se gjoja Serbia do ta merr veriun, Kosova do t'i merr një 7 fshatra, 4 fshatra diku në Preshev, që ishte një deklarim në sens kuptimin qesharak, edhe natyrisht që ha pastaj debat priti. Mirë, a do të bëhet pjesë e Kosovës Zubin Potoku, Leposavici edhe Zveçani? Nuk po flas për Mitrovicin e Veriut, nuk po flas për Ujmanin, po flas për Zubin Potok, Leposavic, Zveçan. Kosova është një, është unike, e pandar, respektoj kushtetutën dhe do t'jetë siç është tash, Kosova nuk do të zvoglohet në asnjë zgjidhje të mundshme përfundimtare
Kosovë, A janë Leposavici, Zubin Potoku dhe Zveçani dhuratat e Rankovicit? Dhuratat e Rankovicit, u këmë folë pak si me metaforë, kanë qenë deportimi shqiptarëve në Turqi, dhuna Rankovicit që ka bërë ndaj tyre, burgosjet, vrasjet, likujdimet, gjitha këto. Dhe kam theksuar që nuk duhet jemi të dashuruar nga sistem të Titos dhe të Rankovicit askush. Keni folë Zoti Thaci në atë kohë. Kryeministri ka thënë që ju... Unë për teritorin nuk flas për shkembim. Unë flas vetëm për bashkangjitjen e Preshevës me drejtën e Bjanosit, teritorit të Republikës e Kosovës e theksoj. Pa u cenuar asnjë centimetër i teritorit të Republikës e Kosovës dhe harta e vetme e imi është Kosova, siç është aktualisht, me Preshevë me Dveç Bujanovs dhe në vizionin e ardhshëm zbashku me Shqipërinë. Kjo është harta ime. Një argat tjetër i Serbisë, ta di që do kujdo që është rëmi që tash s'po di saktë. O zoti, unë taku me Zjet tregoj tash nëse ai ka thonë që në Romin e taku me Vučićin msheft. Po lëres unë kam lexuar gjithçka. Edhe ndëgjoj është vërtet shpifi ordiner. Tash nëse ndëgjon opozitën në Serbi, dëgjon gjëra të mëshme. Nëse dëgjon gjithashtu zyrtarët e tyre, ata janë armiqt të shtetit e Kosovës. Shkon Vučići, vjet Dačići, shkon Dačići, vjen ai tjetri, nuk ndryshojnë ata. Jeta ime, politike dhe, po them, politike, kombëtare, ushtarake, ka qenë kundër Serbisë, jo kundër regjimeve. Unë jam taku me njerëzit edhe të Miloševićit në Rambuje, sikur delegacioni tjetër në për korridore, me Milutinovićin, edhe me Gjingjicin, edhe me Tadićin, edhe me Koštunisit, të gjithë i kun ka përcyer thjesht në për dorë, por një gjë dije. Kosova në 3 dekadat e fundit ka fituar politikisht dhe diplomatikisht gjithmonë përballë Serbisë. Edhe sot, pozicioni i Kosovës është shumë më i fuqishëm se sa i Serbisë. Por shqetësimi im është se po vonohemi dhe që mendojmë që bota nuk po ndryshon. Bota po ndryshon, po jo gjithmonë favorin tonë. President, pat një aksion të policisë në veri... I mrekullueshëm. I mrekullueshëm. Vetëm pak. I mrekullueshëm. Si e diti homologu juaj nga Serbia që ndodhte ai? Si e diti? Po. Po, se shofare jetë është kjo. Institucionet e Kosovës, policia e Kosovës, bashkë me instanca ndërkombëtare. Instanca ndërkombëtare, por mos më aprish shefin Serbi, i informojnë autoritetet e sigurisë atje që ka menduar që Kjo është e vërtetë. Këtë ndërhyrjen veri i bëni tillë si drejtori i policisë. Se radha a bonët ju, a boni kryeministri Haradinaj? E kanë bë ndërkombëtarët. Jo, po pyet kush e bëri aksionin? E kanë bë policia e Kosovës, as unë, as zoti Haradinaj. E kanë bo mekanizmat e sigurisë. Nuk ju po mirë në komandës. E kanë bo mekanizmat në komandës në aksionet tjera. Po e kanë posë mbështetjen edhe timen, edhe kërëparlamentarit Veseli, edhe të kryeministit Haradinaj. Edhe të gjithë dikastereve institucionale të Kosovës. Prandaj mësohuni me suksesin e institucionet e Kosovës, me suksesin edhe të njerëzve të hetuesisë, që kanë bërë një punë të mrekullueshme, edhe të prokurorëve, tash i mbetet gjyqit. Por një gjëdine nuk do ndote kur pa një vullnet politik, mbështetës dhe të fuqishëm, se më thua ke qenë informum. Po, kam qenë informum, nuk kam obligim të jemi informum për gjërat e tilla që ndodhin. E kam pas mbështetjen time të plot, sikur që kam pas mbështetjen plot, edhe nga kryeparlamentari Veseli, edhe nga kryeministri Haradinaj. Nuk ka qenë aksion i drejtuar kundër serbëve. Ka qenë kundër krimit, korrupsionit dhe ka qenë për rand e ligj. Jënë ataku edhe Serb, edhe Shqiptar, edhe Bosnjak. Nuk ka qenë vetëm veri, ka qenë edhe në Skenderaj, edhe në regionin e Mitrovicës, edhe në Vushtrri. Para një viti, zoti president, në këtë studio, kër kemi folur për aranzhimet e mundshme për veriun, pa të thënë që me rëndësi është që të arrihet marrëveshje e njohjes me Serbinë dhe aranzhimet teknike të brendshme nuk janë të rëndësishme. Vazhdoj të besoj fuqishëm që se tash jeni kaq i zëshëm kundër ideës që të ketë një status të veçantë për veriun e Kosovës. Në asnjë rrethon. Nuk do të lejojmë asociacion, as ekzekutiv, as kurfare. Zero. Okej. Ka qenë kur ndryshe kur është premtuar njohja e Kosovës. Ajo s'ka ndodhur, le ta harrojnë. Ajo punë është e vdekur. Ajo punë është e vdekur. Ndërsa gjithçka ka qenë me kushtetutë dhe ligjet e Kosovës 2013, ndërsa në shkrimin tjetër nuk është mirë. Ndërsa në anën tjetër, nuk do të lejohen as tarifa të hiqet në emër të liberalizimit të vizave. E theksoj, Berlini për mua ka qenë një mos organizim dhe një dështim total, ndërsa, lutem, pse mos më hesh taksën për liberalizim? Jo, nuk do të pranojmë kriteret tjera. Nuk do të pranojmë kriteret tjera. Kush do që mendoj që mi hek tarifën për
për liberalizim. Nuk do t'i. Kurse që mendon asociacion me qitë për Kosovën për liberalizim, nuk do t'i ndodhë. Kosova nuk do të pranoj kushtet ma tutje për liberalizim të viza. I ka plotsu kushtet, duhet ndodhë vendimi sa ma shpejt nga ona Bashkimit Evropian. Ai që mendon që do të bëjë Kosova kompromise tjera për diçka që i kemi kry, për diçka që meritojmë, le ta harron kushdo që tjetër. Afrikoni që bën këtë kompromis zoti thotë se dyqysh, a din çysh e ka apo? Jo. Unë vetëm flas për idetë që qarkullën po më zotni. Kush ti qarkullon për idenë? Të kanar ndërkombëtar. Dhe kam propozuar heqjen e tarifes për me diskutu liberalizimin e vizave. Fakt s'ka nartë ju, se ke thonë në për kafeterit të Prishtinës për silë. Mas e kam shkru në Facebook ka nërë me diskutu. Mirë, se e kanë morë vërë që pedin që janë këtu. Po cilë ta mësë, të cili shtete? Dhe ka nërë dhe për asociacion. Bili ka ndërzu dhe draft. Asociacionin që e keni bëj ju dhe Isa Mustafa? Të dyat këto nuk dhe të pranohen. Që shti pranohen, e keni bëj të edhe Isa Mustafa? Në shkrimi më është në përpushmërit plot në pushtetutën dhe ligjet. Në marrëveshjen e parimeve. Ashtu gjërat, po asociacioni krijon një Republikë Serbe. Nuk do të jejojë gjithë të ndodhë. Asë Republikë Serbe, ndërsa në anën tjetër që e përmende nevojën e dialogut Kosovë-Serbi. Po, unë jam fuqishëm i angazhuar që të arrihet kjo marrëveshje. Pse? Nëse Kosova-Serbia arrin marrëveshje, përfundimtare flas, jo të përkohshme. Jam shumë kundër edhe një marrëveshje të përkohshme. Atëherë na ndodh një ojë nga vendet e Bashkimit Evropian edhe Kosova tasot në OKB. Nëse këto gjëra nuk lëvizin më shpejt, atëherë jam që të lëvizim drejt Bashkimit. Ambasadori amerikan Del pati deklaruar që procesin cilin ju po angazhoheshit prej 2011-s do të çojë tek një model i Tirolit jugor për veriun e Kosovës. Mor ambasadorët mund të deklarojnë ka do moralitet ndryshe. Sa deklarojnë ambasadorët ata shkojnë ne jemi ata që vendosin për vendin tonë, jemi nuk e komentojnë deklaratat e asnjë zyrtari flas për politikën e Gjermanive. Ne angazhohemi në respektimin e plotë të sovranitetit, integritetit Kosovës dhe vendimarrjet tjetër autonome e institucioneve të Kosovës. Nëse nuk i komenton deklaratat e dikujt tjetër me drejt, po supozoj. Vazhdoj të besoj. Vazhdoj të besoj vetëm diçka për mbyllje nga ana ime. Për mua udhërrefys i vetëm mbetet angazhimi dhe letrat e presidentit Trump drejtuar mu si presidenti vendit të Kosovës dhe presidentit Serbisë. Çështje tjera janë vetëm letra që drejtohen ty. Jo. Ju presidenti vendit o zotni. Presidenti Trump, pse është udhërrefys? Sa ai është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë kam besim plot në këtë angazhim, në këtë përcaktim. E di që nga e që poshtë në Bruksel, Bashkimi Evropian është i dopt, është jo unik dhe nuk mund të ligjet. Sa hapet luftë me Gjermaninë? Kush ka hapur luftë? Jo, më zotni, nëse kërkon një hek tarifën s'është luftë. Jo, tarifës po dhe me jetë na, në familjo kur do që tjetë. Edhe asociacionin jo të famë dhune. Kur do të thotë në familjo s'mërzit në hes, kur do që tjetë. Deklaratat e presidentit se disa gjona që mërzitesh. Jo, disa gjona që jo s'mërzitën fare. Keni përmendur një ndikim rus në Gjermani, keni përmendur. Unë nuk kam përmendur ato në opinionit juaj të mia. Jemi tu fol për nuk do të jem tarifa mu hjek për liberalizim, nuk do të jem themilim të asociacionit. President, kjo është në kundërshtim me deklaratat, jo vetëm në shumë jem bashkë. Nëse ka mundësi. A më di që vetë kemi me qenë. Po. Hajde. Presidenti nuk po i komenton deklaratat e huaja, po besoj të vetat i komenton. A jeni për heqjen e taksës për vazhdimin e dialogut? Jo. Dialogu duhet ndodhi pa kushtuar. Nëse më lejon. Çka ka ndryshuar president? Keni thonë se pezulimi i taksës në mënyrë që të vazhdoj dialogu. 8 shkurt konferencë me gazetar. Çfarë ndodhi për 8 shkurtit? Cilët president po besoi? 8 shkurtit a 13 majit. A ke pyetje? Jo, halo, s'po mlen me kry. Okej, dëgjoj. Nëse ka mundësi tash përgjigjem shumë drejt për drejt. Unë kam qenë kundër kushtëzimit dhe nuk ndërtojmë asnjë kushtëzim të dialogut nga Serbia me Kosovën. Por kam qenë në favor që ne të mos jesim vështirësi. Tarifa propozuar prej zotit Hoxha me 10% fillimisht dhe pastaj 100% nga kryeparlamentari Veseli. Ka qenë vendim konsensual i tyre. Ka qenë vendim konsensual i qeverisë. Le të vazhdojnë, pushtetet jetë ndara, është opinioni. Është mendim tjetër ju i president. Jo, unë s'kam qenë për vështirësi. Edhe tash do kemi punë me vështirësi. Dialogu duhet në mënyrë që të vazhdoj shumë rrezikshëm dhe pa vështirësi nga askush. Me hekër e postili për Kosovës, shumë rrezik. Ndërkaq shumë ato deklaratat e të tjerë vjetë mirë. Deklaratat
mja bose... është ndryshimi qëndrime. Në zgjedhjet e brendshme në PDK, sa kryetar degësh janë tu? Po më thoi që 26 i ki, sot. Allah, do me unë jam president i vendit, ju shërbej gjithë qytetarët Kosovës, gjitha partive politike, shoqënisë kosovare, gjithë dhe pa dallim më shqiptar se malazez, për mua, për gjithë qytetarët e vendit Kosovës atë dhe i gjithëve, dhe ju shërbej dhe jam shërbim të gjithëve, ndërsa më së paku më intereson angazhimi partijak. Bindjet, opinionet e mia private janë ato që kanë qenë. President, falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit Debat Plus. Tash për të ka idenë e vet, zoti Veseli, i cili është duke u hequr, menojnë rrugë drejt. Po e përmbyllim këtë Debat Plus me PDK-n. Faleminderit shumë. Me PDK-n jo, me presidentin e Republikës së Kosovës Hashim Thaci. Me temën e PDK-s. Temën e PDK-s, okay. Sepse dosha ta përmbyllja me ju. Faleminderit shumë president, faleminderit Fidan Rama, faleminderit Arsen Doçi, faleminderit shumë Arben Ahmeti, faleminderit Imer Mushkolej. Miq të dashur, ishte emisioni Debat Plus i parafundit për këtë javë. Nesër takohemi në orën 20:30.